Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët dhe sot në Zona Zero. Do jemi bashkë deri në orën 20 dhe përgjatë këtyre 4 orëve do flasim për shumë tema. Fillimisht do presim deklaratën përshtyp, konferencën përshtyp të kreut të shtetit Ilir Meta, i cili ka njoftuar se do japi sot qëndrimin e tij lidhur me vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila legjitimoi zgjedhjet e 2019-s. Më pas, siç e njoftova dhe dije, do kem kënaqësinë të kemi një intervistë gjyqtarin Pietro Grasso, gjyqtari i cili bashkë me disa kolegë të tij dënuan Koza Nostrën, si ka ndryshuar mafia nga 30 vjet më parë në sot. Po ashtu do flasim edhe për ngjarjen e rëndë të ndodhur pak ditë më parë në Greqi ku një shqiptar, Adem Rusi, u vet vrap, por familjarët e tij pretendojnë që nuk është vetvrasje, por është vrasje. Cila është e vërteta? Do zbulojmë sot në Zona Zero. Nisim e njëherë dhe më kam kënaqësinë të kem tëftuar në studio zotin Pietro Koçi, deputet i Partisë Socialiste. Zotin Koçi, faleminderit që u bashkuat në Zona Zero. Po anis me zhvillimin që presim gjithë. Çfarë prisni sot nga Ilir Meta? Ilir Meta duhet bëj detyrën e presidentit të Republikës dhe jo të kryetarit të LSI-s, pra të njoftoj që respekton vendimin e gjykatës kushtetuese, ashtu si edhe opinionin e Komisionit të Venecias, lidhur me legitimitetin e zgjedhjeve vendore 2019 dhe të deklaroj se kur do të bëj dekretin për zgjedhje pjesëshme. Pra nuk prisni një surprizë? Flas për një pritje normale, pra brenda kufive të legjislacionit, të detyrimeve kushtetuese, të detyrave të vetë presidentit të Republikës, i cili nuk ka hapësirë që të bëjë interpretime personale. Pra është i detyruar të respektojë kornizën. Po, gjithmonë me shpresën që ajo që ka bërë për tej kornizave ligjore, ti ketë shërbyer si një mësim që mos ta përsërisë më. Partia Socialiste është gati për të garuar në çdo moment në këto 6 bashki duket se janë, mos jo. Po janë 6. Po, 6 bashki, sigurisht që Partia Socialiste është gati, por kuptohet që pritshmëria dhe përgatitja e on ka qenë pak e zvarritur për arsye se i gjithë opinioni publik ka qenë i paqartë lidhur me momentin kur mund të bëheshin këto zgjedhje. Një pyetje kështu, po hapim pak të, po bëjmë si pallxhor. Sa shanse ka që Ilir Meta të dekretojë zgjedhje në 19 dhjetor? Një ditë mbas kuvendit. Kjo do parë tani, jo, kjo është mund të jenë afatet, por duke parë dhe qendrimin e tij, duhen para afatet kushtetuese, se kam shtypjen nuk është e mundur. Duhet ketë një afat para prak, pra një hapësirë kohore detyrueshme nga momenti që bëhet dekreti dhe ditës që bëhet zgjedhja. Okej, kjo pyetje ishte për shkak të nuk besoj se qendrimet e Metës kundër bashkisë. Mund të kemi këtë lloj hapësire në mes. Kështu që ajo mund të ishte një dëshirë nëse kushtetuta do të ishte dorë lirë në drejtim të kompetencave të presidentit, por ka ca kufiza që nuk mund të ka për zënë. Dhe kur që këthejmi tek Partia Socialiste, ju rikëthejnë në kuvënd pas 12 vjetës, mos ka poj? Po. 3 mandate. Si ishe Partia Socialiste parë 12 vjetëve dhe si e gjeni sot? Që, të gjitha partit kanë pësuar një proces ndryshimi. Besoj në vitet 90, partit politike, jo vetëm në Shqipëri, po kudo, kanë qenë pak më ndryshe. Tani me kalimin e viteve, përgjithsisht partit ka marë profilin e liderëve. Me gjitha të në krahasim me Partinë Demokratike, duhet thënë që Partia Socialiste është një parti që është tradicionale, pra trashgon vlera politike të cilat i ka patur tradita shqiptare, dhe nga ana tjetër është dhe një partia më moderne. Në vend sepse në krahasim me tjerat, është partia më e aftë për të adoptuar teknologjitë moderne, përfshirë dhe ato, po themi, të natyrës digitale. Edhe patronazhistët? Patronazhimi nuk është, do më shumë, dukuri shumë e re, sepse patronazhimi çfarë është, është, po themi, aktivisti i partisë, i cili ka për detyrë që një fashë të caktuar zgjedhësisht ta, po themi, ta skanoj politikisht dhe ti qaset për ta afruar drejt votës për Partinë Socialiste. Pra për ju sërish nuk është problemi madh? I vetmi, unë mendoj që i vetmi diskutim legjitim mund të ishte çështja e, po themi, e përdorimit të sistemit
të dhënave që ka gjendja civile, pra nëse do të kishim një gjë të tillë. Po jo, patronazhimin vetvete nuk ka asgjë, po themi që mund të jetë ligjërisht problematike. Fare, është gjëja më e moralshme dhe mendoj që këtë e bëjnë të gjitha partitë, sigurisht partitë që janë të zonjën, sepse një parti që s'ka organizim, është e vështirë që të bëjë patronazhin. Kështu që dhe këtu i referohen Partisë Demokratike? Partia Demokratike e para, e cila mund të ishte rivalja më e denjë në krahasim me ne, sepse të tjera dhe kanë plotësisht pamundur. Ndikoçi, a qëndrojmë pak te Partia Demokratike. Hiqen paralele mes kësaj çfarë po ndodh tashmë në Partinë Demokratike me lëvizjen për katarsis, ku ishte dhe ju pjesë. Sa ngjajnë? Nuk ngjajnë fare. Tani, lëvizjen për katarsis për te modestis në një farë mënyrë e kam filluar unë. Por Nano kuptohet me talentin e tij edhe me pozitën që kishte e ktheu në një lëvizje që shpeshherë mori dhe emrin e mbiemrit të tij. Pra u quaj dhe lëvizja Nano. Por janë kushte krejt të tjera. Ne ishim në pushtet në atë kohë, pra kur është bërë lëvizja për katarsis. Dhe gjithë ideja ishte që në përmjet pushtetit filloj të kapi partia. Dhe për të shpëtuar nga ky efekt, u bëdhe lëvizja për katarsis, e cila në vetë vete kishte pasaj dhe interesin e liderit Nano. Apo jo, si që është, dhe kjo gjë janë të kombinuar. Ndërsa, kjo që pëndodhë sot në Partinë Demokratike, unë për mua është një çështje pronësie. Pra është një luftë për hipotekën e Partisë Demokratike, dhe është një çështje pendese. Pra, Sali Berisha caktoi trashëgimtar Lulzim Bashën, tani është penduar. Ja dha hipotekën dhe tashmë është penduar për interesa personale. Nga pikpamja morale, në raport me individin Basha, Saliu ka të drejtë, sepse ai është treguar i pabes, individualisht. Në raport me Partinë Demokratike dhe me Shqipërinë, kuptohet që Sali Berisha jo vetëm që është një kartë e djegur, por është duke bërë lëvizjen më të gabuar. Tani, unë si i krau tjetër nuk do kisha interes të thoja këtë, por kjo është e vërteta. Domthonë, një lider historik i një partie, mendoj se duhet bënde gjën më të mirë në favor të partisë vetë. Kjo që po bënë, kuptohet që është për çarse të për te i faktit se përgjegjësisë kryesore që ai ka caktoi një trashëgimtar i cili nuk ka standardin e duhur për të qenë lider. Tani kërkon ndjes. Dhe Lulzim Basha kuptohet, domethënë në momentin që këta janë duke përplasur, gjithkush bën, po themi, një retrospektiv dhe shikon që Lulzim Basha në vetvete nuk ka qenë ndonjëherë alternativ ndaj Berishës. Ka qenë një, po themi, nxënës i tij shëmbullor. Pra, nuk ka ndonjë moment të mëparshëm që ne të shikojmë që Lulzim Basha ka pasur një profil tjetër ose një opcion tjetër ndaj një vendimarrje të caktuar të leadershipit Berish. Asnjëherë. Pra, e gjithë kjo që po ndodh është çështje, po themi, hipoteke edhe vullet të partisë. Qëndrojmë pak, ju e njihni Berishën, padyshim keni qenë në parlament me të, keni qenë përballë tij në protesta, por edhe në parlament. Çfarë mund bëj Berisha, duke njohur atë si karakter dhe si politikan? Çfarë mund bëj Berisha në këtë situatë? Jo, Berisha i bën të gjitha. Po sigurisht që nuk mund të bëj dot tani atë që bënte në vitet 90 ose 2000. Në vitet 90 bënte edhe krime të hapura. Ju e dini që ka histori njerëzish, individësh të zhdukur e tjerë tjerë, ato ngjarje të tropojës prap kanë brenda, domethënë, gjenerimin Berisha. Po. Apo jo. Në rasti ati shkëllqim haklës është tipik. Por këto nuk mund t'i bëjt do tani. Shqipëria është në një stat komplet tjetër. Jo vetëm sepse institucionet përgjësi janë forcuar, por edhe sepse komunitetin ndërkombëtar është shumë prezent tani në Shqipëri. Oke, është po Berisha sërish vijon? Në vitet 90, pavarësisht se ishte prezent, nuk e kishte këtë, po themi, këtë impakt dhe këtë fuqi ndikimi si që ka sot. Pavarësisht se thash, institucionet vetë janë zhvilluar dhe normalisht mund të ishin dhe pak më autonome në krahasim edhe me komunitetin ndërkombëtar.
Por kjo, kjo është realiteti sotëm dhe këte kemi kuptuar shumë mirë kërë u bërë reforma ndrejtësi e tjerë që të 120 deputetet ngritën dorën, po themi, në një mënyrë gati robotike. Kështu që nuk mund bëjt do të... Me gjitha të profili ti është aji që ka qënë. Dhe më thënë, është një person i dhunës, është njëri i lëvizjeve dhe i strukturimeve paralele, dhe është njëri që për qëllimin justifikon çdo mjetë, nuk diskutohet. Po thash, hapsira veprimit të ti është shumë e ngushtë tani se sa më parë. Më parë ka pas komplet hapsirën të lirë, tani e ka shumë të ngushtuar, edhe nëse ju kini idenë se çfarë mund të bëjë ai në bazë datës 11 e tjerë, mund të bëjë dhe atë që të sulmoj se linë e ti të Partisë Demokratike të amarë me... Me forës, nuk e dihës. Por, okej, qëndrojmë sërish të kjo situatë. Majorancës, sa për shtatë i vjen gjithë kjo përplasje brënda opozitës? Endimon, nuk endimon, është plus, është minus? Është një minus. Është një minus, sepse Partia Demokratike... Kjo është e që duhet thoni, naturisht, po besoj që... Partia Demokratike është një aset komtar. Pa tjetër. Lulzim Basha, po themë, sidomos Sali Berisha, janë modele. Modele të sjelljes publike. Në momentin që ne kemi modele negative të sjelljes publike që kanë efekt, kanë impact në shoqëri, kuptohet që kjo sjell veç dëme. Sepse unë nuk do të shikoj nga, po themi, nga interesi afat shkurtër politik. Se kështu mund thonë që, apo kjo është në rregull për Partinë Socialiste, ala le të kacafytë. Nuk ka kundërshti, nuk ka... Por në momentin që në një, po themi, në një skenë publike, aktor kryesor dëshmojnë se janë modele të së keqes, kuptohet që kjo ndikon shumë të spektatori, po të më po e kthej publikun në një, po themi, në simbolikën e një sale ku luhet politika, edhe ka dhe ata që shikojnë. Po që gjithsesi janë pjesëmarrës të paktën çdo 2 vjet në përzgjedhje, përveç se një pjesë e tyre janë aktive në partitë politike në mënyrë thuajse të përditshme. Kështu që unë mendoj se kjo sjell negativitet, edhe për sa i përket asaj që quhet institucionalizëm në përgjithësi. Për shkak ju e filluat me pyetjen për Ilir Meta, çfarë do bëj? Domethënë në momentin që ekziston kjo pikpyetje, atere do të thot që ka pikpyetje mbi institucionalizmin. Dhe më thonë, në Shqipëri, i vjet kollaj pikpyetje respektimit të kushtetutës. Pra ne po them që këto loj modelës, pra këto kacafytje për pronën, se kjo është kacafytje për pronën, apo jo, për Partinë Demokratikë. Jo, Berisha thot për parimet, rithemelimin... Mirë, unë po them nga këndvështrimi im, nga perspektiva im, është një kacafytje për pronën. Pra, kjo është një model se si shqiptarët në teren duhet kacafyten me njëri tjetrin për pronën. Pra, nda është model i keqë. Dhe është nuk në sjellë në asë gjithë mirë. Ne duhem një shoqëri që respektojnë ligjin, ne duhem institucione që e zbatojnë ligjin me disiplinë dhe në kohën e durë, në standartin e durë, etj. Kjo modeli që institucionet janë më të dobta se sa individit që i drejtojnë ato, vazhdojnë që të nëmbjetojnë edhe sot e kësaj dite, pavarësisht ndryshimeve pozitive që kanë ndodhur, sepse nuk jemi më, po themi, në periudhën para 10 ose 20 vjetësh, por gjithsesi, kjo është një gjë që akoma mbjetojnë. Pra, bie fjala, Sali Berisha tha, kam dhënë dorëgjën, dha, si kryetar partije, gjithë, vuri këtë kryetarin e ri, dhe pasaj pa pritur i teket, jo tha, kësë bëndë, duhet të rikëthe e mundë. Dëmën, kjo është një... Po së mund të ndodhi ajo që ndodhi me mbasë në theshtatës. Dëmën që Berisha i iku dhe u rikëthuja. Unë nuk besoj në një rikëthimës. Oke, qëndrojmë tek majoranca. Edhe pse është një kohë shkurtër, si po duket qeveria? Parë nga deputet, pa dyshim sepse deputetu duhet jenë, edhe pse jeni një forcë, duhet jeni kundërshti me kabinetin qeverisës. Jo në kundërshtim, parlamenti është, po themi, kontrolor dhe monitorus i ekzekutivit, parësit që ne jemi brënda një partije politike dhe kjo është një, po themi, kjo është një marrëdhënie pak, si më thënë, e vështirë për të interpretuar e tjere, me gjitha të,
Ne në marrëdhëniet tona kemi goxha debat në kuptimin pozitiv dhe konstruktiv të fjalës, siç edhe rasti i buxhetit etj. Por që domthonë sundon standardi i përgjegjshmërisë. Domthonë këtu është fjala që gjithkush duhet të shikojë interesin publik dhe jo interesin personal. Qoftë për tu dukur protagonist, po themi, i veçantë në krahasim me të tjerët, qoftë edhe kur dikush për, po themi, për interesa të tjera dhe shpesh jo shumë të liqme, mund të bënte lojra lidhur me qëndrimet në parlament. Pra, deri tani ajo që unë shoh në grupin parlamentar dhe në marrëdhënie me qeverinë, është pikërisht kjo përgjegjshmëria. Kështu që dakor, po ka zëra që kjo të vazhdojë, ka zëra zoti Braçe që shpesh herë është shumë i ashpër. Po. Që nuk është se kjo është një gjë e re për zotin Braçe dhe domethënë në një farë mënyrë unë mendoj se individët të tillë gjenerojnë pozitivitet në kuptimin që në ato hapësira dhe lirisë diskutimeve tjere tjere, ata ndikojnë për të ambushur këta hapësirë me debat me diskutim. Por natyrisht, duke ruajtur atë që thash standardin e përgjegjshmërisë, për të ruajtur unitetin e një force politike dhe marrëdhëniet shëndetshme mes parlamentit, grupit parlamentar në këtë rast edhe qeverisë. Këto 4 vite, cilë do jenë sfidat kryesore? Heqim pandeminë, heqim tërmetin, shpresojmë që mos ndodhi asnjë fatkeqësi këtë mandat. Nëse gjithçka shkon mirë, fokusi kryesor. Shiko, unë bëra dhe unë një diskutim kur folëm për buxhetin në kuvend dhe thash, ky është një buxhet më i madh i bërë ndonjëherë, por që ne thash jemi prapë të pakënaqur, pra ishte fabula ime kjo. Domthonë një buxhet kampion për tek i cili nuk jemi të kënaqur sepse kërkesat e njerëzve, të komuniteteve, të zonave, të, po themi, fushave të ndryshme të zhvillimit, janë gjithmonë aktive dhe vinë duke u rritur. Ajo që unë gjykoj, nuk është se profili im është, po themi, ekonomia dhe financa, por ajo që unë shofë krahasim me vendet tjera, është kjo që në vitet tona, po themi, të tranzicionit dhe të demokracisë, pjesë të madhe të buxhetit tonë ka marrë dhe merr infrastruktura. Infrastruktura sepse ne kemi trashëguar një infrastrukturë shumë të dobët. Është e vërtetë që ne kemi patur hekurudha të tjera, por sidomos infrastruktura tjetër rrugore ka qenë tmerrsisht e varfër. Domthonë pothuajse ajo që ne kemi sot infrastrukturë moderne është ngritur nga e para. Dhe imagjino ne jemi një vend që 3/4 atë është vend malor, po kodrinor malor. Dhe më thuajti më sa tunele ka Shqipëria. Duhet ishte një vënd me shumë tunele. Dhe më për të shkurtuar distancat, kuptohet që është tuneli, shura, etjere, se këto janë, po themi, teknologjit e arkitekturës rrugve. Ne të rashguam shumë pak. Dhe ne, kjo nga ka bërë që për disa qështje tjera, të mos investohemi aty ku duhet. Me gjithatë, me qështë më thatë që cila është, cila janë sfidat e këtyre 4 viteve, sigurisht ato janë thënë kur është prezentuar programi i qeverisë, por për mua është kjo që ne tashmë për shkak të një zhvillimi i cili ka ardhur në një nivel të kënaqshëm, pavarësisht se kërkon akoma dhe në këtë nivelin në fushën e infrastrukturës, mendoj se duhet të vëmendësojmë më shumë tek individi tani, tek njeriu, po themi tek pagat, pensionet etj. Etj. Pra, të jetë më e balancuar kjo pjesa e investimit. Pra, ka nevojë që njerëzit tani të trajtojnë shumë gjë. Ka shtresa të caktuara që duan më shumë trajtim, po themi asistenca sociale, kategori të tjera cilat nuk janë një lloj me të tjerë në përballimin e, po themi, e tregut. Kështu që në këtë drejtim ka filluar qysh me këtë buxhetin e ri, që të ketë ndryshim, për të themi, ajo që ndodhi me forcat armatosura, rritja 30% e pagës, për mua, unë kam ikur që atje, për mua është një lajm fantastik, të manë i mirë pritur, sepse kështë filluar të binde motivimi i njerëzve për të vazhduar karierën në forcat armatosura. Po kjo është një gjë shumë e rëndë për shtetin dhe për të ardhmen e një politikave tona të sigurisë, e tjere tjere. Dhe
Vërtet ne paguanim shumë ata që vinin në misione jashtë vendit, por më us do të ishte që të rrisim pagat e atyre që janë në të gjitha strukturat e forcave armatosura dhe duke i dhënë diçka më shumë atyre që shkojnë në misione, sepse kuptohet, është janë misione të rrezikshme për jetën. Kështu që e kam fjalën, kjo mendoj unë është një nga sfidat e mëdha që ne kemi dhe që kemi filluar ta përballojmë. A është frika që mund bie në një vetë kënaqësi mandati i tretë? Druani kësaj? Nuk e besoj. Nuk e besoj sepse ne të gjithë e dimë që një mandat i tretë është shumë i vështirë. Ja, nuk e di. Shumë i vështirë sepse ka ndonjë herë. Që konsumon dy mandate konsumojnë shumë energji, edhe nga pikpamja psikologjike. Domthonë gjithmonë qëndron vështirësia për të gjetur stimuj të rinj që njerëzit të kenë më shumë grind në detyrat institucionale që kanë. Dhe një nga gjërat që mendojmë se që mund ta bëj këtë është pikërisht ndryshimi sidomos në nivelin e administratës qendrore dhe vendore. Pra ne na duan që në këtë pikë të kemi njerëz të cilët vinë me një energji të re. Jo në kuptimin e moshës, por në kuptimin e sfidës. Pra njerëz që si thua, vinë në një detyrë dhe e shohin atë si një sfidë të re për vete. Sepse njerëzit që mund të kenë 8 vjet, bie fjala, në të njëjtën zyrë, fillojnë dhe nuk e kanë më motivimin e fillimit. Kështu që ka nevojë këtu për ndryshime. Kështu që ka hapësira dhe zgjidhje për mos të rënë po themi në një vetë kënaqësi apo në një nivel energjie, po themi të tipit mesatar. Okay, ka nevojë për energji protagoniste. Po kryeministri flet dhe për mandatin e katërt. Për të marrë një mandat të katërt. Është normale. Shiko, të mos harrojmë që në gjithë këtë, po themi, ekip ose në gjithë të tërësi politikanësh edhe përgjegjësish publik, unë mendoj që njeriu i cili ka energji që deri tani duken të pashtetshme është Edi Rama. Domthon, kuptohet që çdo kryetar që edhe kryeministër që fiton një mandat tretë do kishte si thuash meritën e vet individuale. Në rastin e Ramës kjo është shumë më e vërtetë që u fitua mandati tretë. Është përgjithsisht energjia e tij personale, domthon ajo palotshmëria edhe në përditshmërinë e punëve që i ka dhënë kaq energjinë përgjithsi, po them përpjekjes qeverisë të Partisë Socialiste. Kështu që kjo nuk është për të çuditur që ai flet dhe me siguri për një mandat të katërt. Okay. Mendoj për të parë, me këtë opozitë nuk e di si do shkojnë gjërat, po mund të keni mundësi për të marrë një mandat të katërt. Nuk duhet fjetur mendja sepse opozita nuk është garancia jonë. Garancia jonë është vetë Partia Socialiste. Dhe qytetarët, është qeveria e saj. Sa do i përgjigjeni kërkesave dhe problemeve tyre? Po pa diskutim, mirë, qytetarët janë ata që japin vullën me votë, po e kam fjalën këtu që në këtë garë me palën tjetër, garancia nuk është pala tjetër, garancia jemi ne. Dhe që ndrojmë pak të pala tjetër, është një palë tjetër brënda kësaj palje, LSI-a, si e shini të? Sëpse në firë këne pasu dhe një përbalit fort, ka që në zonja kërë madhe atje, plasë në pjesën e fushatës. Shko, LSI-a deri tani ka dëshmuar se ka qenë partia më e infektuar. Dhe më nëse ka ca dukuri, po themi të korupcionit masiv dhe të mardhënjes së korruptuar mes votusit dhe të votuarit, kjo ka qenë LSI-a. Jo se në partit e tjera ka patur vetë më engjej. Pa diskutim. Ka ndodhur kudo. Ka patur kudo dhe ka, po themi, individ e tjerë, por në kuptimin e frymës, LSI-a ka qenë tipike. Domthonë, partia e infeksionit masiv, e kësaj marrëdhënies së korruptuar të partisë me shtetin, të militantëve partiake, të shkeljes së kritereve në emërime, e tjerë, e tjerë. Deri sa shkruajnë në Barceleta, besoj dhe ju i kini dëgjuar, domthonë, me atë hoxhën që i kishte emrin Gjon, që i thanë për çnet i hoxhë me emrin Gjon, po tha unë jam i LSI-së dhe unë e bëj dhe hoxhë. Kështu që dhe këto nuk dalin kot nga populli. Qoftë popull shkodran apo popull vlonjan. Pra,
ka qenë ky model dhe nga kjo pikpamje, mendoj se LSI-a nuk ka asnjë lloj perspektive. Tani, a mund të kenë ata fuqi ndryshimi? Nuk e di. Në momentin që ajo është një parti që dominohet nga familja Meta Kryemalli, për mua është e vështirë të ndryshoj. Ka në një mundësi që, okay, me këtë krisen që ka të shmëllësia me Bashën, shikoni një mundësi afrimi me ju? Me ne nuk e besoj, nuk ka asnjë lloj shenje. Domthon, ajo që përflitet është një mundësi bashkëpunimi e Metës me Berishën. Por gjithmonë kjo është në kuadrin e një, po themi, hipoteze që ka gjasa goxhat larta, por që mbetet për të parë. Nëse ndodh kjo, zoti Koçi, si politikan i rjetë, një pyetje tashmë. Çfarë ndodh në skenën politike shqiptare? Një bashkim Meta Berisha? Besoj do ishte më e lehtë për publikun, votuesin, por natyrisht dhe institucionet që merren me politik për të identifikuar të keqen historike të këtij vendi. Që janë do jenë dy bashkë sipas. Që dy bashkë. Po Basha në këtë skenë, pra nëse do jetë një parti e re. Nuk e di Basha, sepse do varet si do vej fati i luftës për pronën, për shtëpin e Partisë Demokratike. Është luftë për hipotekën. Më gjithë edhe një pyetje të fundit. Nëse do veçonit një nga antarët e kabinetit për punën më të mirë të bërë deri tani, mund të themi një emër? Për antarët e kabinetit? Po. Këtu nuk hyn Edi Rama? Antarët e kabinetit. Jo, unë kam vlerësim për shumë prej tyre, në momentin që do përmendja dikë, do dukej sikur në vlerësoja të tjerë, dhe kjo është e vështirë për ta thënë publikisht, megjithatë sektorët që kanë ecur sigurisht janë siguria, shëndetësia, politika e jashtme. Kritika nuk po ju pyet se padyshim që duhet të keni kritika, se është normale të keni kritika. Kritika, unë kam për bujqësin, kam kritika. Domthonë, por kemi një ministre të re, dhe ndërkohë kishim një ministre në partë dhe ajo nuk ndonjë gjatë aty në atë ministri. Unë kam vlerësuar shumë zonjën ekonomi për angazhimet që mori dhe për disa arsye që solli. Tani të shikojmë me ministren e re si do ecin punët, mendoj se është një sektor që duhet ecin shumë më ndryshe. Dhe, po themi, sektori më gangren janë kadastras. Ashtu është. Dhe kërë që shumë falimderit, a ishte këne si të kisha në Zona Zero, juroj punë të mbarë dhe shpesoj të kemë sërisht. Falimderit dhe njerë. Falimderit për ftesë. Shkojmë dhe prejtë shkudrë publicitare. Jemi këtu sërish në studio, si që thash do flasim sërish për situatën politike, do kem kolegun Ben Andone vetëm pak minuta më pas, por presim në orën 17, konferencën për shtyp të kreut të shtetit Ilir Meta, i cili do japi qëndrimin e ti zyrtar lidur me vendimin e gjukatës kushtetuese, e cilja legjitimoj zjedjet vendore të 2019-ës. Presim qëfar do thot kreut i shtetit, zoti Koçi u shprej pak më parë që pret një datë për zjedjet në 6 bashkit të cilat janë vakante tashmë, mbetet për të parë qëndrimi i Ilir Metës, i cili duket se ka shpërsuar gjuhën me Bashën, dhe një nga batuta që bëmë me zotin Koçi ishte sa shanse ka që zgjedhjet të bëhen në 19 dhjetor, një ditë pas kuvendit të Bashës, por hapësirat kushtetuese nuk e lejojnë këtë gjë, ndërkohë që presim me këtë zhvillim do kemi për komentuar më pas. Në basi të flasi kreu i shtetit, do komentojmë me jurist dhe ekspert të drejtës kushtetuese lidhur me çfarë do thotë kreu i shtetit si dhe për të zbërthyer vendimin e gjykatës kushtetuese, çfarë ndodh tashmë, dhe ky precedent i krijuar bën qartë që nuk ka më bojkotim zgjedhjesh nga asnjë parti në vend, as djegje mandatesh, pra është dëshmia e qartë që gjithçka që është bërë nga ana e opozitës ka qenë në mënyrën e gabuar. Ndërkohë pak minuta më vonë do jetë dhe kryebashkiaku Velia i Mosgaboj, i cili do të japë çelësin kullën e sahatit ministres italiane për politika trinore Fabiana Dadone, e cila ka mbritur në Shqipëri ditën e dieshme një aktivitet, një vizit dy ditore ku ka zhvilluar disa aktivitete, do marrë edhe kullën e sahatit nga kryebashkiaku Veliaj, duke se janë shtuar gjithnjë më shumë vizitat mes
Shqipërisë dhe Italisë. Një gjë e mirë kjo, një të tillë do kemi pak më pas, një herë ju kujtoj Pietro Grasso, gjyqtarin e Maxi Procesos, i cili do flasi në Zona Zero lidhur me mafian, ndryshimin e mafias dhe çfarë duhet presim tashmë me mafian e re. Ndërkohë nuk e di, e kam kolegun Andoni, nëse kam më bëni me shenjë regjia, lutem. Në mënyrë të vijojmë bisedën me të për të bërë një analizë. Ben, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që u bashkove. Atëherë po nisim njëherë me lajmin e ditës. Çfarë presim mbas 22 minutash? Po, shumë gjëra mund të priten, fakt. Më dëgjoni? Po, Ben, ka një problem vogël teknik, po që zgjidhet për pak minuta besoj. Do kemi sërish kolegun Ben Andoni, me cilin do bëjmë një analizë të gjithë situatës politike, pritshmëri që kemi nga konferenca për shtyp që do dali kreu i shtetit për të bërë publik qëndrimin e tij lidhur me vendimin e gjykatës kushtetuese, edhe një herë them që legjitimoi zgjedhjet e 2019-s ato vendore dhe rrëzoi Partinë Demokratike me mos pjesëmarrjen e saj dhe me bojkotimin e këtyre zgjedhjeve. Do të kemi edhe një lajm të fundit, janë sekuestruar 39.000 euro në Morinë, që janë në pajisje për prodhimin e kriptomonedhave, pra ka një operacion në vijim nga policia Kuksit lidhur me kriptomonedhe, në cilat është më shkëtyre në një fenomen, në një trend, edhe në Shqipëri, përveç vëndëve të bodës ku të është përdoret normalisht, por kjo aksion janë sekuestruar 39.000 euro dhe pajisje që përdoreshim për prodhimin e kriptomonedhave. Mbetët për të parë është lajmi fundit, do të ndjekim në vijim. Ben, po jemi. Ben? Po, ju di. Ok, nuk e di, ka një problem. Ok, ka një problem linja me kolegun Ben Andoni, shpresoj të regulohet sa më shpejt për të pasur në lidhje direkte dhe për të folur sërish me të lidhur me situatën që do presim nga kreu i shtetit, por padyshim dhe për foltoren, kuvendin e 11 dhjetorit dhe ato të 18 dhjetorit, ndërkohë që Sali Berisha ka njoftuar vetëm pak minuta më parë që do ketë një foltore nesër në orën 12 në qytetin Studenti, në përkujtim të ditës të studentëve, dita ku nisi dhe lëvizja studentore, dhe nga ana tjetër do ketë një takim, do mbajtë fjalën e tij. Nëse nuk e kemi Benin, shikojmë pas pak, do kemi kryebashkiakun Erjon Veliaj, dhe njëherë që do japi kullën e sahatit ministres italiane për politikat rinore Fabiana Dadone, një aktivitet që pritet nisë nga momentin moment, dhe do kemi zhvillime tjera, pa dyshim, do presim dhe njëherë, si të thash, presidentin Meta, do flasim me jurist, me ekspert të drejtës kushtetuese, shpresot kemë dhe zotin Jordan Daci, cili është palë në këtë proces, i cili do japi dhe ai qëndrimin e ti lidhur me këtë vendim, por edhe me qasin që do ketë kreu i shtetit. Shpresoj ta kemë dashmë Benin. Ben, më dëgjon? Po, përshëndetje. Oke. Po, ju dëgjojmë. Oke, janë gjëra që ndodhin, janë të pranueshme. Atëherë, Ben, çfarë pritet ndodhi mbas, ose çfarë pret ti, mbas 20 minutash nga Ilir Meta? Në fakt, nga zoti Ilir Meta priten shumë gjëra. Zakonisht ai ka preferuar të bëj njeriu i cili vazhdimisht thot gjëra të papritura. Në fakt, mendoj se gjën më të madhe që mund të thot është ka lidhje me kuvendet dhe qetësin e publikut, po nga ana tjetër edhe në morinë e ngjarjeve që rrethojnë Shqipërinë, do të tregoj një lloj diference nga gjithë situata që po ndodh në vendin tonë. Gjë të duhet pritur në artikulimet e tij. A prisni një datë për zgjedhjet, pasi le të themi fokusi kryesor padyshim do jetë kjo, por edhe mesazhet për kuvendin. Patjetër, personalisht mendoj që do jetë një datë e cila do jetë mbas këtyre ngjarjeve kryesore që ka vendi në këto momente, dhe është një detyrë e tij kushtetuese që duhet vendosur. Besoj që duhet të jetë në fillim të vitit tjetër. Me gjithatë, duhet të shohim, domethënë. Okay, për gjithçka. Jo, në fakt sepse jemi mësuar nga presidenti Meta që është pak nuk është se është shumë korrekt me këto gjërat kushtetuese, ka dëshmuar disa herë që e ka interpretuar kushtetutën sipas mënyrës së tij. Urojmë që këtë herë absolutisht. Qëndrojmë pak bën tek 11-a, sepse ai është tema kryesore. Çfarë ndodh në 11, çfarë ndodh në 18?
Në mendimin tim, 11-a me formësimin që ka marrë deri tani dhe nga ajo lloj forme që ka marrë gjithë turma e cila ndjek foltore, kuptohet që duhet një miting i madh. Me çfarë kuptohet është që aktiviteti nuk mbaron dot në 11, sepse ju e dini thjesht numërimi, identifikimi i njerëzve që do marrin pjesë atje, do marrin shumë më tepër kohë. Problemi më i madh duhet ke njerëzit të cilët do marrin pjesë në të dy aktivitetet, në dy kuvendet, dhe kjo tregon në një farë mënyrë atë gjendjen shumë kaotike që është ke Partia Demokratike. Me çfarë shikohet dhe nga siguria ke kampi tjetër, tek Zoti Basha, mendoj që ai ka strukturat, njerëzit më të afërt, i ka rreth vetes, dhe besoj që të dy do arrin të mbushin sallat e tyre. Në fakt, ose stadiumet. Stadiumin. Zoti Berisha shumë i varur dhe nga kushtet mjedisore, ndërsa Zoti Basha e ka diçka më të thjesht, sepse në një mjedis të tillë besoj janë njerëzit për ta mbushur atë. Kërësore është se çfarë do ngeli nga Partia Demokratike në kohët në vazhdim. Unë mendoj se kriza do vazhdoj, dhe me çfarë shikohet kjo krizë do mbartet, dhe gjëja që duket më arsyeshme është që do fillojnë të ketë lëvizje nga dy krahat për të gjetur një element bashkimi, sepse me çfarë shikohet të dyja krahet janë futur në drejtime të paditura, dhe me çfarë shikohet me secilën të jetë fitoria, në fakt nuk mund të quhet më fitore, Partia Demokratike del më të kurur, më e dobët dhe mi të gjitha pa fizionomi. Po donim 11-a, 18-a? Unë mendoj gjithmonë 18-ën që duhet një aktivitet diçka më i mbledhur, po prapë po aq konfuz sa data 11. Kjo për shkak sepse 11-a do të thotë shumë për Partinë Demokratike, po dhe seriozitetin e vetë. Ndërkohë që gjëja më shqetësuese është mënyra se si do komportohen personazhet, Zoti Basha me Zotin Berisha, që të dy nuk kanë lënë shtigje për të dalë nga kjo situatë e rëndë. Zoti Basha këtë bën disa herë, ju e mbani mend në periudhën e çadrës, ai nuk arriti dot që të gjente një zgjidhje deri në momentin që u ofrua Zoti Rama. Ndërkohë në këtë rast është shumë i varur nga gjithë pozicioni i Zotit Berisha dhe problemi më i madh tjetër është mënyra se si të dy do interpretojnë statutin e Partisë Demokratike. Por duke pasur parasysh që njerëzit në të dyja kuvendet, madje një pjesë do marrin pjesë në të dyja kuvendet, kanë mbyllur sytë përpara ndryshimeve të statutit të Partisë Demokratike, ku dhe vetë Zoti Basha ka ardhur në mënyrë jo të rregullt me statutin e Partisë Demokratike në vitin 2013, ju e mbani mend, sepse erdhi një njerëz një votë ndërkohë që duhet votohesh nga Këshilli i Kuvendit, e bën që Partia Demokratike prapë të humbasi shumë kohë në interpretimin e statutit. E gjitha çfarë do jetë mbas këtyre dy datave, do jetë një gjendje zvargur e Partisë Demokratike, e cila do kërkoj aktor të tjerë për të futur, fillimisht për të gjetur atë udhën për të bashkuar, dhe dyta pasaj për të bërë atë, në qoftë se nuk do arrijet, për të bërë atë ndarjen finale. Ben, shumë faleminderit, e vlerësoj të masën ndërhyrjen tënde. Shpresoj të kemi sërish në studio këtë herë, pasi gjithmonë teknologjia na bën këto shaka. Faleminderit një herë Ben, isha kënaqësi të kisha. Ishte kolegu Ben Andone me cilin biseduam lidhur me pritshmëritë për 11 dhe 18 dhjetorin. Shkojmë dashmë në ndërprerje të shkurtër publicitare dhe jemi në pritje të Ilir Metës. Jemi rikthyer sërish në studio, do flasim për qëndrimin e presidencës. Kam kënaqësinë të kemi një lidhje Skype Gerdi Shellën, ekspert i qeverisë vendore dhe reformës në drejtësi. Dhe Shella, përshëndetje, faleminderit që u bashkuat. Faleminderit për ftesën. Atëherë, besoj e ndoqët qëndrimin e presidencës. Komenti juaj i parë lidhur me këtë qëndrim. Po e ndoqja qëndrimin e presidencës, i cili bën përshtypje, do të thosha pozitive për shkak se ishte qëndrim i argumentuar dhe i arsyetuar lidhur me ato që institucioni presidencës i konsideroi mangësi të një procesi të gjykimit kushtetues,
lidhur me pamundësinë e gjykatës kushtetuese për të gjetur një objekt pune apo objekt shqyrtimi apo objekt vlerësimi në abstrakt të një situate të paprecedentë krijuar për zgjedhjet e 30 qershorit, ku për shkak të shtyrjes datës së zgjedhjeve u krijuan edhe disa anomali që si argument themelor parë nga këndërshtimi i presidentit të Republikës, këto anomali çuan në komplementimin e të drejtës së zgjedhjes të një numrit konsiderueshëm votuesish dhe rrjedhimisht duke rezultuar në mënyrë të pashmangshme në një pushtet vendor i cili për herë të parë në historinë e Shqipërisë pas 91-shit duket se është monokrom, pra një ngjyrësh dhe ku të gjitha bashkitë me përjashtim të njëjtë vetme nga 61 bashki, udhëhiqen në të dyja degët e tyre, pra të ekzekutivit dhe të vendimarrjes nga përfaqësues të një partie të vetme politike. Edhe në një vlerësim të mëpërparshëm që kam patur mundësi të ndaj me kolegët e medias, unë gjithashtu kam shprehur abin se si gjykata kushtetuese nuk arriti dot të siguroj një objekt shqyrtimi në një ankesë me shumë dimensione, në një ankesë e cila kishte disa shtresëzime dhe ku për herë të parë në tavolinën e saj ndoshta vinte një material i cili do të angazhonte kapacitetet profesionale që vetëm gjykata kushtetuese i ka për të bërë shqyrtimin në abstrakt të normës kushtetuese krahasimisht me dekretet që janë nxjerrë për zbatim të aktit themeltar, neneve që ai përmban në raport me zgjedhjet vendore. Të abdikosh nga një e drejtë, por edhe përgjegjësi e tillë nga ana e gjykatës kushtetuese bën përshtypje negative, kur nga ana tjetër ajo vetë kërkoi ose krijoi përshtypjen se po kërkonte të përfshinte sa më shumë aktor, madje edhe vetë Komisionin e Venecias, duke i adresuar atij tre pyetje, dhe kur në fund gjykata kushtetuese, e cila besoi ka kapacitetet përpara se të angazhoj dhe të investoj urime të super kualifikuara si Komisioni i Venecias, doli në konkluzionin që s'kishte objekt për të gjykuar nga anë e saj. Përgjithsisht, objektin e gjykimit e kërkon si regull një gjykat fakti, pra një gjykat e një shkallet ullët, dhe është mëse normale në gjykimin në shkallë të parë që gjykata her pasere të dalë në përfundimin që nuk ka objekt bitë cilë e të shqyrtoj. Por kjo është një çështje shumë e pazakontë për gjykatën kushtetuese, e cila ka vetëm ajo, pra vetëm ajo ndër gjithë gjykatat e tjera ka atributin e një shqyrtimi në abstrakt, i cili nuk kupton që jo domosdoshmërisht duhet me patjetër një objekt shqyrtimi, pra një konflikt me një objekt konkret, mbi të cilin ajo të mund të ushtrojë veprimtarinë e saj. Përkundrazi, gjykata kushtetuese dhe kujtoi këtu për shembull një rast të famshëm në vitin 2014, edhe kur palët nuk kanë kërkuar gjykim abstrakt të normës kushtetuese apo interpretim përfundimtar të normës kushtetuese, ajo vetë ka marr vendim përmes rezervës së saj vendimarrëse që të jap një interpretime përfundimtare, të cilat i bashkëlidhen si rregull tekstit kushtetues dhe me interpretimet e gjykatës kushtetuese, ato në fakt përcaktojnë se si duhet kuptuar në themel apo në brëndi kushtetuta dhe fryma e saj. Okay. Pra gjykata kushtetuese veproi si një gjykat fakti, është për të ardhur keq që ajo la të pazgjidhur një problem i cili prokupoi deri edhe përfaqësues të lartë të qeverisë amerikane, të cilët kërkuan nga ana e tyre një shqyrtim të gjykatës kushtetuese të paradokseve të zgjedhjeve të 30 qershorit. Totalisht dakord, por tani çfarë ndodh? Se zoti Dervishi tha nuk krijon asnjë detyrim, nuk prek asnjë nga palët në proces. Çfarë ndodh në këto momente? Rrjedhimisht, pra konstatimi i këshilltarit presidentit të Republikës është i sakt, nëse gjykata kushtetuese nuk ka gjetur objekt shqyrtimi, rrjedhimisht ajo ka bërë një pas apo abdikim nga detyrat e saj. Mbi një çështje për të cilat palët pristin prej saj të merrin një shqyrtim përfundimtar, pasi i duhet ta dini, për parantezë, gjykata kushtetuese është trupa e vetme e cila ka tagin për të bërë interpretimin përfundimtar të tekstit kushtetues të Republikës së Shqipërisë. Ajo rrjedhimisht nuk prodhon obligim, nuk prodhon normë të re kushtetuese me interpretimet që munguan të jepeshin të herë dhe rrjedhimisht ajo nuk ka normuar asgjë. Në të ardhmen, nëse në mënyrë hipotetike do të arrini me imagjinat të vlerësonim nëse mund të ketë sëri shtyrje të datës së zgjedhjeve apo jo, ne nga gjykata kushtetuese nuk kemi sot një përgjigje se sa kushtetues është në fakt i veprimi i tillë. Pra, gjykata kushtetuese nuk i shërbeu misionit të saj, gjykata kushtetuese nuk i shërbeu institucioneve shtetërore, rrjedhimisht dhe publikut shqiptar i cili priti prej saj për hir të vërtetës të vlerësonte nëse 30 qershori ishte një datë apo një shans i humbur për demokracinë në kuptimin e marrjes pjesë në zgjedhje, apo ishte një si thua fenomeni i cili duhet parë tashmë thjesht me syze politike dhe jo me syze e normës kushtetuese. Nga ana tjetër, më lejoni të vlerësoj edhe rrethanën që çështja e dekretit apo anullimit të dekretit të zgjedhjeve të vendore të 30 qershorit është
si rregull një çështje e cila për herë të parë ne na dha të kuptonim që pa gjykatë kushtetuese institucionet e vendit mund të bien në krizë në raport me interpretimet sipas interesave institucional, po shprehem në këtë mënyrë, të tekstit kushtetues. Dhe madje ishte pikërisht mungesa e një gjyqtari të besueshëm dhe kompetent për 30 qershorin ai që vuri në lëvizje të gjithë infrastrukturën shtetërore për të mos humbur asnjë minutë më tepër dhe për të vendosur në punë gjykatën kushtetuese. Është paradoksale, deri diku zhgënjyse, që pikërisht kjo çështje e cila i vuri në lëvizje të gjithë për të patur më në fund një gjykatë kushtetuese pasi shkputje 2 vite gjysmë, nga vetë gjykata kushtetuese u la apo u refuzua të mund të interpretoheshe. Pse gjë, nëse ndarim pse? Nëse arrim të gjejmë një pse, pse u la? Un kam një përgjigje të sinqertë dhe shpresoj që të mirë kuptohet për shkak sinqeritetit që ajo përmban. Gjykata kushtetuese nuk është një gjykatë e pavarur në shqyrtimin e çështjeve politike. Ajo ka manifestuar në rastin e vendimit konkret një autocensur të padomosdoshme në një kohë që të gjithëve ju është thënë që gjykatat tashmë të ndërtuara sipas kriteleve të reja të reformës së drejtësisë e bartin pavarësinë e gjykimit jashtë ndikimit politik. Ne po shikojmë që çështjet që kanë rezonim politik apo që ndoshta janë politikisht radioaktive nuk preferohen të merren nga gjykatat, ato tentojnë ta lënë problemin të pa shqyrtuar dhe ajo që po kuptojmë është që çështjet politike me shumë vështirësi arrin të kthehen në çështjet të së drejtës. Dhe këtu kemi për mendimin tim jo një trimërim të gjykatës, por një dobësim të mëtejshëm të kuraj ose gjyqtarve për të thënë ata fjalën e fundit në mosmarrveshjet politike. E kuptoj. Por cili do jetë fati i 6 bashkive? Çfarë do ndodhë me to? Pikërisht duke mos marrë si objekt shqyrtimi këtë çështje delikate, gjykata kushtetuese me mosveprimin e saj nuk mendoj se ka inkurajuar presidentin e Republikës që përmes një shtjellimi lidhur me atë nëse kanë qenë apo jo të drejta vendimarrjet e tij, të mundet ky i fundit të inkurajohet tani më që të ecë edhe pse jo në një trajektore korrigjimi të vendimarrjeve të mëparshme duke dekretuar garën për kryetarët e bashkive të këtyre 6 bashkive që kanë ngelur pa kryetar, për arsye sigurisht të pakëndshme dhe që prekin në atë pjesën më të pakëndshme siç ajo sfera e çështjeve kriminale pse këta kryetar bashkish tani më nuk janë në kryet detyrave të tyre. Unë mendoj që presidenti i Republikës nuk është i inkurajuar pas këtij vendimi për të avancuar dekretimin e zgjedhjeve të pjesëme vendore, dhe ndoshta do duhet të presim që dinamika politike të vijë ashtu me mungesa çal në datën e zgjedhjeve vendore në datën ku mbahen zgjedhjet vendore në vitin 2022 dhe në këtë mënyrë të rikuperohen edhe këto mangësi apo handikape. Gjykata kushtetuese nuk mundi të sjellë dot paqe kushtetuese mes palëve, ajo nuk arriti dot të vlerësojë ku janë veprimet e drejta apo të gabuara respektivisht të palëve të përfshira në konflikt kushtetues. Mm-hmm. Dhe rrjedhimisht gjykata kushtetuese nuk i ka shërbyer shtetit së drejtës duke abdikuar nga funksioni i saj për të marrë në shqyrtim abstrakt, jo vetëm konkret, po dhe abstrakt, do të ishte e drejtë që të bënte një shqyrtim abstrakt të konfliktit të ndodhur, që nuk i shërben vetëm çështjes konkrete, po i shërben të ardhmes në mënyrë të veçantë, që të mund të kishim në këtë mënyrë, se jo lënd të parë për të investuar besim të gjykata kushtetuese e reformuar rishtazi. Gjykata kushtetuese nuk mund të do të ngrihet në larsenet e tyres për të dominuar debatin politik për mes argumentave gjyqësorë. Për kundrazi, unë mendoj se ajo ka treguar që ishtë nështruar përfundimisht fatit saj në një tutel politika apo në një gravitet të shtuar politik. Është dëshpëruse të shikosh se si në kushtet kur po vlerësojmë daljen nga efektet pozitive apo negative të reformës së drejtësisë, pavarësia nuk është vendosur dhe ka frikë mes gjyqtarëve për të shqyrtuar çështje me natyrë politike apo me natyrë të konfliktit institucional. Atë Gert, të thënë gjitha këto i bie që nuk ka më besim të gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese nuk ka më besim tek vetja, pikë së pari. Ajo nuk mundi dot të marrë për shqyrtim abstrakt kushtetues, është në tagrin e saj kushtetues, një çështje absolutisht me interes larg publik, institucional edhe politik. Mirë apo keq, gjykata kushtetuese duhet të kishte folur. Jo më kot parashikohen që gjyqtarët të konfigurohen sa i takon mendimeve të tyre në opinionet shumicës, opinione paralele apo opinionet pakicës. Ata thjesht hoqën dorë. Është shqetësuese, pra për mua është një indikator frike i pastër që gjykata kushtetuese nuk ka dashur të preki çështje e cila çojnë në konflikt palë qofshin këto institucionale, pra presidenti i Republikës me kuvendin
apo edhe politike për shkak se të dy ose më saktë aktorët respektiv ndajnë bindje të kundërta politike dhe ndoshta edhe ato janë kanë qenë në përplasje. Gjykata kushtetuese nuk e ndihmoi shtetin shqiptar duke abdikuar nga detyrimi i saj për të dhënë një vendimarrje. Dhe nga ana tjetër mendoj që ka shpërdoruar edhe mendimin miqësor pra amicus curiae të Komisionit të Venecias, sepse nëse do të kishte intencion apo unë mendoj që ata janë aq të zotë sa ta vlerësojnë që në radhë të parë nëse ka objekt apo nuk ka objekt. Nuk kemi vëshëm tek Venecia kur e dim këtë gjë. Nëse ka objekt është vërtet për të ardhur keq sepse duken realisht, më falni se po përdor një fjalë e cila nuk është e zakonshme, po duken si leshko, kanë bërë një figurë të keqe. Ata nuk kanë kuptuar nëse ka patur çështje për ta apo jo dhe pasi janë qorollëpsur lart e poshtë për Venecia, lart e poshtë duke ndoshta vlerësuar jurisprudencat e ngjashme kanë thënë u s'kam objekt. Pra janë sjell si të thuar si gjyqtar të friksuar të gjykatave të periferike, vetëm e vetëm për të mos prekur një çështje e cila mund t'ju ngjelle në duar dhe do të futeshit ndoshta në morsën e kafshimeve politike. Nuk janë trima, nuk janë profesional dhe treguan që nuk është ka përcyer frika në kuptimin e pavarësisë së gjyqësorit nga politika. Thënë të gjitha këto, një nga parakushtet ose kërkesat e reformës së drejtësisë që po i vetojmë nga gjyqtarë dhe po i vendosim aty të pashantazhueshëm, të pafrikësueshëm nga këto logoret politike, ne e dim tani më që politika ka shumë instrumenta për të intimiduar e kështu me radhë, këto nuk u verifikuan dhe të gjitha këto ndoshta ndërtojnë një proces kalcifikimi mbi atë perceptimin tani më të stratifikuar se gjyqësori nuk është se ka bërë hapa përpara për të rifituar kurajo dhe për të folur mbi çështje që përbën interes publik, sidomos për çështje zgjedhore dhe këtu gjë rastin ta them gjykatat kanë shumë frikë të shprehen. Ne shikojmë këtë edhe në përmasën se si po themi krime zgjedhore që shkuan diku rreth 190 ca raste në zgjedhjet e fundit, mezi po preken nga ndonjë gjykatë për t'u hetuar minimalisht e jo më pas për të dërguar gjykatës. Pra janë dekurajuese në këtë kuptim gomat ose efektet që mund të jenë të prekshme për të thënë nëse gjykata është sot e pavarur nga politika apo jo, sepse ne kërkuam gjykata të pavarura në vetvete. Po, përkundrazi, pjesa ka qenë gjykata të pavarura nga politika, nga presioni politik dhe për këtë arsye në fillim të reformës u tha çdo presidenti i Republikës në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, çfarë do ministri i Drejtësisë ex officio i ulur në Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Politika jashtë, politika nuk mund të jetë brenda gjyqësorit, ta duhet jenë pavarur të godasin politikën. Me sa duket nuk ja kemi arritur dhe për mua ky si thua kjo shmangje nga detyra e gjykatës kushtetuese për të folur mbi një çështje e cila prek shtetin e së drejtës, prek demokracinë vendore, prek procesin e votimit, prek pjesëmarrjen aktive në jetën publike të vendit, prek mbi të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me funksionimin e presidentit të Republikës, për të cilin e vetmja normë e cila si thua rregullon funksionalitetin e tij është vet akti kushtetues, pra norma kushtetuese. Tregon që gjykata kushtetuese ose ka pasur frikë, pra dhe ka rënë në autocensur, ose ka qenë e friksuar dhe hajde ta kuptojmë në të ardhmen se kush e friksoi gjykatën kushtetuese. Duhet ishin shprehur mbi 30 qershorin, mira keq nuk ka rëndësi, por gjykata kushtetuese duhet kishte vendosur një kur themeli në këtë lloj jurisprudence. Për fat keq zullumet në të ardhmen mund të ndodhin përsëri, kjo gjelë një çështje e paqendrueshme. Kemi tek ardhmja, kemi edhe procesin për shkarkimin e presidentit Meta. Sa mund ndikoj kjo çështje në atë çështje tjetër? Asnjë ndikim nuk ka, sepse gjykata kushtetuese nuk foli. Pra, nuk ka një jurisprudencë të re të gjykatës kushtetuese mbi bazën e të cilës ne do ta kuptonim paksa më mirë normën kushtetuese lidhur me çështjen që prek pse jo edhe shkarkimin e presidentit të Republikës për shkeljen e kushtetutës. Pra, sikur se e shikoni, gjykata kushtetuese nuk vendosi asnjë gur në ngrehinën kushtetuese, e cila në fakt është një përmas, si thua, është një ngrehinë dinamike, ajo zhvillohet në mënyrë të vazhdueshme. Gjykata kushtetuese na la aty ku ishim. Dhe ky është lajmi i keq. Unë kujtoj që në vitin 2014, nëse ju kujtohet, pasi erdhi PS-ja në pushtet, pati një vendim të njëanshëm për të shtyrë me 6 muaj hyrjen në fuqi të ligjit për nëpunësin civil, që ishte në fakt një vendimarrje konsensuale e të dyja forcave politike, sepse i tillë është 81 ku bie edhe ky ligj për nëpunësin civil si rezervë shprehur e kuvendit. Dhe gjykata kushtetuese bëri një interpretim shumë interesant në atë kohë të normës kushtetuese, duke thënë: pavarësisht se ju keni ardhur tek mua për të kërkuar nëse shtyhet apo nuk shtyhet me akt normativ, një ligj i miratuar me shumicë cilësuar, unë po ju them, jo vetëm jo që nuk shtyhet, por po bëj dhe një interpretim në abstrakt të parimit të hierarkisë së akteve kushtetuese,
dhe ku përmes argumentave të pasur ma nga jurisprudenca spanjolle dhe italiane, ndoshta dhe me gjëre gjykatës kushtetuese, ajo doli në një konkluzion solid, që është në fakt një themeli fort i jurisprudencës e saj, që kur më qeveria nuk mund të administrojë me akte normative në kuqin e ligjit, në ato që konsiderohen ligje të rezervës së shprehur të kuvendit të Shqipërisë. Dhe ky debat u mbyll përfundimisht. Me mosvendimarrjen e saj, gjykata kushtetuese e la të hapur debatin nëse mundet apo nuk mundet të kemi një alternim të datës së zgjedhjeve, duhet apo nuk duhet konsideruar dekreti presidentit të Republikës një akt normativ me fuqi detyruese të përgjithshme apo një akt individual i cili adreson vetëm një institucion, sikur është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Shkurt e thënë, edhe në kuptimin e një gjuhe të përmbajtur dhe të kuptueshme për publikun, gjykata kushtetuese vetëm sa galvanizoi konfuzionin mbi këtë çështje dhe na dha të kuptonim që ajo nuk e ka fuqinë për të administruar me kurajo çështje që mund të prekin palë politike në Republikën e Shqipërisë. Kuptoj, në këto kushte, cili është hapi radhës për ata që do duan ta kundërshtojnë këtë vendim? Gjykata e Strasburgut, ku shkon? Nuk ka hap të radhës për një çështje kushtetuese, pasi kjo tashmë konsiderohet, në fakt të vështirë kam, nuk mund të konsiderohet asgjë e gjykuar tani që gjykata kushtetuese foli. Mendoj që gjykata kushtetuese mbylli qerthullin, teksa bëri të shpresonin palët ndërvepruese, pra palët që aktivizuan këtë proces, se mund të kishin një interpretim për saj, por ajo nuk dha interpretim, kështu që unë nuk shoh se do të ketë një vajtje në Strasburg, pasi nuk është një çështje që prek të drejtat e njerëzit, edhe që pasi shtron halka e ankimimit të gjykatës kushtetuese, automatikisht hapet procesi në gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit. Jo, kjo është një çështje e pastër interpretimit kushtetutës dhe gjykata kushtetuese bën interpretimin përfundimtar të saj. Nuk ka një organ tjetër mbi gjykatën kushtetuese. Prandaj është dëshpëruese sepse norma kushtetuese ngeli e pa interpretuar dhe gjykata kushtetuese zgjodhi të mos veprojë. Shikoni, nëse një zyrtar publik përgjithsisht me veprimet apo mosveprimet e tij pas sjell ose sjell pasoja të cilat nuk e përmbushin apo nuk e justifikojnë qëllimin e funksionit të tij apo të saj, nga njëherë ngarkohet edhe me përgjegjësi penale. Sigurisht nuk është ky rasti për gjykatën kushtetuese që ajo të marrë përgjegjësi, por tani që ajo foli, palët duhet të flasin. Unë mendoj që edhe vetë Kuvendi i Shqipërisë duhet të flasë, cilat do argumenta që mund të ketë Kuvendi i Shqipërisë, nëse si presidenti i Republikës duhet të sjellë, vetë shoqata e bashkive gjithashtu duhet të rendisë argumentat e saj. Është koha për të bërë më sa është e mundur një gjyq të vetë gjykatës kushtetuese për veprimet apo mosveprimet e saj. Okej, Gerçella, shumë faleminderit. E vlerësoj shumë që ishe pjesë e Zona Zero për të komentuar këtë zhvillim të fundit. Faleminderit edhe një herë. Edhe më që Gerti përmendi shoqatën e bashkive, un kam përfaqësuesin ligjor të shoqatës bashkive, avokatin Jordan Daci. Zoti Daci, faleminderit që u bashkuat në Zona Zero. Faleminderit për mundësinë, edhe ndjes për vonesën, por isha në ushtin. Nuk ka problem. Atëherë besoj ndoqët deklaratën e presidencës. Komenti juaj i parë mbi të. Po, e ndoqa. Mendoj se është një qëndrim i cili reflekton fakt nevojën që vendi ka në mënyrë absolute për një qasje të ndryshme nga ana e gjykatës kushtetuese. Sigurisht nuk pristim në një mrekulli në një vend i cili ka 1100 probleme dhe gjykata jonë kushtetuese nuk mund të jetë oazi i Shqipërisë në një kohë kur Shqipëria ka plot probleme të tjera. Gjithsesi mendoj se në shumë aspekte ky ishte një rast i humbur për Shqipërinë dhe sidomos për gjykatën kushtetuese për të rivendosur disa ekuilibrat që janë humbur prej vitesh. Duhet të themi që përtej arsyetimeve që ne mund të përdorim, është e qartë që Shqipëria ka nevojë për një reflektim të menjëhershëm nga pikpamja politike për sa i përket situatës që ndodhet sot pushteti vendor dhe përgjithësisë të çdo force politike në raport me standardet dhe me zgjedhjet. Nga ana tjetër padyshim që ka nevojë për ndërhyrje ligjore për të mbushur shumë bashkëllëqe ligjore të cilat janë të dukshme dhe kjo çështje në gjykatën kushtetuese i nxorrin pa në raport me kodin zgjedhor dhe problemet tjera që kanë bërë me reformën zgjedhore në Shqipëri. Dhe sigurisht mendoj që mënyra se si u qas gjykata kushtetuese kësaj çështje ishte tepër e gabuar sepse duhet kemi parasysh një gjë, ishin po këta gjyqtar që me datë 23 qershor ose më saktë përpara kishin vendosur për ta gjykuar si çështje. Me 23 qershor thuajse një zëri
ishin pro gjykimit të kësaj çështje dhe u shprehen gati haftazi, edhe kjo është me z dhe me regjistruar me z nga ana e gjykatës, dhe se çfarë ndodhi që këta 7 gjyqtarë në disa muaj më vonë ndryshojnë mendje, këtë unë nuk mund ta interpretoj. Por më tepër që vetë Venecia, për te një gjuhet pa qartë dhe me plot si për herë, mangësi nga pikpamja juridike, si gjithmonë, nuk ishte ndonjë surprizë. Vetë Venecia në fjalinë e parafundit thashë shprehmisht që shqiptarëve duhet të jepet një mundësi e re, rizgjedhje kuptim plot. Gjë e cila nuk mendoj se ky vendim e ka bërë të mundur. Për më tepër, gjykata kushtetuese, unë e kam thënë disa herë, mund të bënte të njëjtën gjë pa asnjë problemi, edhe të mund të arzonte kërkesën, por me vendimin e saj, duke shqyrtuar në themel pretendimet e palëve dhe duke u dhënë zgjidhje nga pikpamja e qëndrimit se si gjykata i shek këtë çështje, do zgjidhte përfundimisht sherrin për cilin i cili u bë shkak për situatën punë. Ky sherr nuk është zgjidhur. Jo, përkundrazi, nuk është zgjidhur dhe nesër pas nesër do të kemi prapë të njëjtën mundësi ku një institucion i administratës sikurse KQZ-ja të bëjë vetë gjyqësi edhe mos pranojë një dekret presidenti nesër, apo një QPZ ose qendër publike zyrtare që nesër të mos botojë një dekret presidenti, jo të ketë një presidenti tjetër. Dhe mund të kemi përsëri probleme po kaq serioze sa kemi sot. Pra ne mund të kishim një vendim gjykatës shtetëruese i cili përsëri të kishte të njëjtin rezultat nga pikpamja e pranimit ose jo, por një gjykatë kushtetuese serioze nuk do i bënte bisht detyrës që ne i kemi ngarkuar, por me përgjigje të arsyetuara dhe tepër korrekte dhe të paanshme ndaj palëve dhe vetëm në mbështetje të interesit publik, do i kishte dhënë përgjigje çdo pyetje dhe përshqetësimi të palëve duke zgjidhur një herë për gjithmonë. Përfshirë edhe pyetjen tuaj. Një problem tepër të rëndë kushtetues. Pyetja ime sigurisht nuk i ka shku Venecës fare dhe ky ishte një ndër problemet procedurale që normalisht gjykata nuk e respektoi, sepse është në të drejtën e kërkuesit që të bëjë një pyetje në variantin që ai do, në mbështetje të mënyrës dhe të zgjidhjes që ai mendon që duhet të ketë çështja e tij. Dhe në këtë rast kërkuesit sigurisht pyetja ju mohua, dhe në fakt nuk i mohua pa të drejtë, sepse nëse ajo pyetje do merrte përgjigje nga Venecia, unë jam hartuar si pyetës dhe e di shumë mirë se ku. Për ata që ditë, ata nuk e dinë cilë ka qenë pyetja, duhet dasi për ta përsëritur edhe një herë, për ata që nuk e kanë ndjekur si proces. Pyetja ka qenë pak komplekse dhe unë ndava me ju pyetjen. Pyetja është një pyetje e cila është shoqëruar edhe me një shpjegim në shqip, edhe pyetja është përkthyer edhe në anglisht vetë që të mos kishim humbje në përkthim të qëllimit të pyetjes. Pyetja kishte të bënte nëse në një vend demokratik qytetës së drejtës, në afër mundet që KQZ-ja apo një institucion tjetër të mund ta refuzonte dekretin e presidentit apo duhej që ai të nështrojë një gjykim gjykatës shtetëruese. Dhe pyetja më kryesore dhe ajo kryesore ishte, a është dekreti i presidentit një akt administrativ individual apo një akt normativ, i cili do të mund të kundërshtojë vetëm përpara gjykatës shtetëruese. Nëse kjo përgjigje, po, do kishte një përgjigje kjo, çfarë do ndryshonte? Kjo do kështë zgjidh gjithë raportin e institucioneve që lidhet me situatën kushtetuese për cilët u bë shkak edhe ky gjykim. Konkretisht do zgjidh një herë për gjithmonë nëse presidenti çfarë akti ishte presidenti, pra ishte dekret normativ, që për mua është akt normativ dhe këtë nuk e them vetëm unë, e thon baballarët e jurisprudencës botërore. Nga ana tjetër do zgjidhte kompetencat e KQZ-s, nëse KQZ-ja mund kishte drejt të hynte apo jo diskutimit, dhe nga ana tjetër do zgjidhte një herë për gjithmonë që dekretet e presidentit do të mund të kundërshtoheshin vetëm në gjykatë kushtetuese dhe jo në gjykatat e jurisdiksionit zakonshëm, dhe kjo pastaj lidhet edhe me të drejtën për zhvilluar zgjedhje apo jo. Dhe është e kuptueshme pse gjykata e ka shmangur, sepse një përgjigje ndaj kësaj pyetje do të detyronte gjykatën që të hynte në themel shqyrtimit kërkesës dhe detyrimisht do të kishte çaste tjetër. Prandaj nuk e ka çu pyetjen, sepse pyetja të paktën në mendimin tim ishte e sigurt se çfarë përgjigje do merrte nga Venecia, sepse i binte që Venecia të ndryshonte teorinë e drejtë kushtetuese botërore. Por vetëm për shqiptarët përgjigje të kundërt të me atë që unë mendoja se mund të merrja, dhe sigurisht kjo nuk kuptonte që gjykata kushtetuese pastaj do ishte e detyruar për të shqyrtuar në themel çështjen dhe për t'i dhënë përgjigje. Kështu që gjykata kushtetuese mendoi që kur ka zgjedhur mos çaj pyetjen, ka patur në mendje deri diku
edhe qëllimin, edhe një qasje se çfarë zgjidhet dhe jep të çështjes, edhe pse kjo është e pakuptueshme sepse qëndrimi i cili u ishte falëlehtësisht i lexueshëm i anëtarëve të gjykatës shtuese me 23 qershor, ishte i kundërt me atë çfarë ndodhi dhe me qasjen që pati. Vetë pyetjet që u bën Venecës nuk ishin pyetjet që unë si gjyqtar i gjykatës shtuese do kisha zgjedhur t'ia bëja Venecës, nëse sepse nuk mund të t'i bësh Venecës a ka gjykata kompetencë apo jo. Kjo është gjë më absurde sepse kjo është detyra nga ATSH gjykatës shtuese për të përcaktuar. Gjë e parë që gjykata shtuese shqyrton në një çështje është pikërisht a ka kompetencë apo jo. Dhe ishte po kjo gjykatë një zëri, sikurse me 10 gjyqtar pranoi këtë kërkesë për shqyrtim. Nëse ajo nuk kishte juridiksion, pse duhet ta pranonte? Apo thjesht përdori Venecën për të shmang nga ana tjetër mund të kishte bërë tjetër gjë, po pse ju shmang analizës dhe shqyrtimit nga pikpamja kushtuese? Për shembull, aty thuhet midis tjerave se çështja e regjistrimit partisë bindja është çështje ligji. Absolutisht është gjëja më absurde që mund të dëgjosh nga gjykata kushtuese. Pse? Sepse një parti që të regjistrohet, të duhet që të respektojë kriteret e 99 kushtetutës. Dhe verifikimi i plotësimit kriteret e 99 bëhet nga gjykata nëpërmjet procesit të regjistrimit. Dhe kur ti regjistron zgjedhje një partie e cila nuk është regjistruar akoma, praktikisht nuk mund të thuhet që ti ke verifikuar nëse kjo parti i plotëson kriteret e 99. Dhe në esencë thjesht nuk mundet kurrë se si të jetë çështje ligje për çështje kushtetuese dhe gjykata kushtetuese do të duhet ta gjykonte se s'bën këtë çështje dhe ti kishte dhënë zgjidhje jo vetëm për rastin e partisë bindje, apo edhe për gjithë bindjet e tjera që mund dalin vijim dhe që mund të kemi situata të ngjashme. Zotë, shumë faleminderit për komentin tuaj, vlerësoj të masë që ndërhyjt më një herë për komentuar deklaratën e kreut shtetit. Faleminderit edhe një herë dhe ishte kënaqësi të kisha në zona 0. Unë ju falenderoj për mundësinë. Gjithsesi, ky është një rast i humbur, por ne duhet të vazhdojmë të jemi mbështetës ndaj gjykatës shtetësuese sepse tek fundit ne nuk kemi tjetër. Këtë gjykatë kemi. E mira keqja është ajo. Kjo është mesazhi për te kritikave profesionale që ne ngrejmë. Edhe emocionale do duhet që t'jenë mbështetje dhe të shpresojmë që me plotësimin e trupës gjyqësore dhe ndoshta edhe me krimin e një përvoje nga antarët e kësaj gjykate mund të kemi një standard më të lartë vi. Faleminderit shumë. Ishte Jordan Daci, avokati i shoqatës së bashkive i cili komentoi më njëherë reagimin e kreut të shtetit. Do shkojmë ndërprerje shkurtër publicitare dhe më njëherë më pas do kthehemi me Pietro Grasso, gjyqtarin e Maxi Processos për të folur për historinë e mafias. Jemi rikthyer sërish në studio dhe siç anonçova që dje, un kam kënaqësinë të kem në një lidhje Skype gjyqtarin Pietro Grasso, gjyqtari i Maxi Processos, senator. Senator, faleminderit që u bashkuat në zona 0. Bene. Atëherë, senator, po nis me një kthim. Po nis me një kthim pas në kohë. 30 vjet më parë, në janar bëhen 30 vjet më sakt, nga vendimi i juaj bashkë me kolegët tuaj që dënuat Cosa Nostra. Si ka ndryshuar mafia në këto 30 vjet? Pa. Quella era una mafia Ajo ishte che, një mafie, una mafia stragista, una mafia che veniva da una guerra tra le coste, mi vinte nga një luftë midis grupeve mafioze në 1981-shin, një mafie e cila me Maxi Processin, me procesin e madh pra që un vetë kam drejtuar si gjyqtar, ka qenë është u ristrukturuar kritikisht, pra të gjithë ata që ishin përgjegjës u dënuan me burgim të përjetshëm, disa prej tyre si Rina, Provenzano madje vdiqën në burg. Të tjerë janë ende duke shlyer burgimin e përjetshëm. Pra nga ai ka mbetur vetëm Matia Messina Denaro, pra që është ende nuk është kapur, është i fshehur, pavarësisht kërkimeve që janë bërë, të cilat pra janë shtrirë shpesh jo vetëm në Sicili, por edhe në vendet të tjera të Italisë dhe të botës. E pra, mafia sot ka po zbaton një strategji tjetër, atë të, po themi të zhytjes apo të nuk fshehjes, nuk bëhet më, nuk është më e dukshme, nuk bën më akte të dhunshme vrasje. Kjo është një strategji e cila u inaugurua, filloi, po themi nga Provenzano mbas atentateve
të rënda të 93-94 e më radh. Kjo strategji prodhon një fakt që mafia bëhet pikërisht e padukshme, nuk duket më pra. Dhe ekziston rreziku që të ngadalësohen hetimet në këtë mënyrë. Edhe shtypja këtij fenomeni, lufta kundër këtij fenomeni, edhe pse nuk është aq i dhunshëm sa existente. Por është sigurisht ekzistuese, ndoshta më në një nivel më të ulët, por është një, ja këtu keni një foton time, po shikoj. Pra është një mafie sot që merret më shumë me biznese. Me sipërmarrje që përpiqet të deportojnë në ekonominë e lishme, ekonominë e rregullt, kapitalet e pra e po themi e pista në thonjsa që vijnë nga trafiqet e ndryshme të lëndëve narkotike, të mbetjeve urbane, të veprave të artit, pra llojet të ndryshme trafiqesh edhe veprimtari, edhe futje deportim në tenderat publik, në prokurimet publike, në administratën publike, pra është një mafie sot absolutisht ndryshe. Dhe ne nuk mendojmë vetëm për Koza Nostra, pra mafien siciliane, por edhe për organizatat e tjera kriminale, si Ndrangheta, që sot është në vendin e parë, si një pikë e rëndësishme trafiku të lëndve, pra narkotike të kokainës, me Amerikën dhe me Kolumbinë. E më pas, me Camorrën, me Sacra Corona Unitën, pra kriminalitetin e organizuar të Foxhës në atë zonë në Puglia. Sot, kemi pra një pamje, një fytyr krejt tjetër të mafjes, dhe kjo duhet në ashtu, gjithmonë e më tepër për të hetuar mbi pjesët e mafjes që janë në kontakt edhe me të ashtu quajturat, pra jakat e bardha, pra të funksionarëve të lartë që janë pikërisht ata që merren me bizneset. Gjatë hetimeve tani kemi parë se kanalet e qarkullimit e pastrimit të parave të pista shpesh përkojnë me ata që merren me trafiqe të palishme si kriminaliteti organizuar dhe ata që duan të fshehin kapitalet e tyre nëpërmjet parajsave fiskale, bankare në jashtetit, pra në vendet caktuara. Dhe e gjithë ta kjo duhet të na shtyj të gjithë neve të bashkëpunojmë sepse në mënyrë që të shkojmë drejt lishmërisë, pra një ekonomie të lishme, të rregullt, e cila të mos prek, mos cënoj njerëzit e mirë, njerëzit e ndershëm që duan të punojnë, të japin punë dhe të punojnë në mënyrë të rregullt me pagesë. Gjithashtu edhe kemi edhe mbrojtjet e punëtorëve nga pikpamja e sigurimeve, ndërsa ndërmarrjet mafioze, kompanitë mafioze kanë avantazhe të konsiderueshme sepse financohen me kapitale të cilat vijnë nga bota e palishme, pra nga nuk u kushton asgjë, ndërsa një sipërmarrës, pra i rregull, ka nevojë që të marrë para nga banka, ka paguar dhe interesat, kostot e paras. Pra mund të themi që sipërmarrja mafioze, kompania mafioze për shembull, nuk ka probleme edhe me sindikatat, kërkesa nga sindikatat, greva, nuk duhet të përballoj të gjitha këto. Punëtorët paguhen jo sipas rrogave, po themi tradicionale, janë pagesat të paracaktuara me kontrata kombëtare pune, por janë paga më të ulta dhe pastaj nuk kanë pra ato, po themi, përparësi të mbrojtjes së punës, me sigurime shoqërore kundër aksidenteve në punë, kontributet për pensione. Pra, është një ekonomi kjo që është e droguar, si të themi, vetë kjo lloj ekonomie nga dhe që dëmton ekonominë e lishme, ekonominë e rregullt. Nderuar, kur kemi parasysh maxi procesin, un kam dy momente në memorien time. Është momenti kur hyn Tomazo Busheta në sallë. Do doja një rikujtim tuaj në ato momente kur hyri Busheta dhe gjithë pandehurit fillonin t'i thrisin infame, është termi që po përdor në italisht. Por është edhe momenti, tani nuk e kujtoj dot emrin e kujt prej bosëve të mafjes, i cili momentin që ju të rihiqeni për të marrë vendimin, ai merr fjalën dhe ju uron juve jetë të gjatë. Ju uroj qetësi, thot, dhe jetë gjatë në vim. Nuk e mbaj mend cili prej bosëve është, nëse ma kujtoni,
Pra këtu janë dy momente që kam në memorje. Kur futet në sal Busheta, pra po themi i penduar i parë dhe bashkëpunëtori i drejtësisë, ishte me të vërtetë e rëndësishme kjo. Duhet të them që në fakt në sal ra një heshtje absolute. Dhe kjo tregonte l'autorevolezza e autoritetin dhe po themi mirënjohjen nga ana e gjithë mafiozëve që ishin të lidhur në sal. Dhe bëj fjalë për një personazh që edhe pse nuk ishte mbuluar, po themi detyra të rëndësishme në organizatë, ishte në organizatën mafioze, pra ishte një personazh i cili kishte një ndikim të madh. Një ndikim të madh sepse gjithmonë ka qenë pranë pra bosëve mafioz dhe kishte një lloj po thuaj se respekti, po themi, edhe tension, edhe pritje për të kuptuar se çfarë do thoshte ai. Pastaj Busheta, në fakt, si të thuash, na hapi ato kasetat e sigurisë të sekreteve në mënyrë figurative, na tregoi se si ishte struktura, si futeshe në mafje, si ishin të strukturuara të gjitha familjet mafioze, apo pra komisioni e Palermos, dhe na dha mundësinë që të kuptonim që mafia siciliane, Cosa Nostra, kishte një karakter pra me një hierarki, me bosët, kapo krerët që u impononin vullnetin e tyre gjithë organizatës. Aq sa gjatë maxi procesit, pra nuk pati më vrasje në Palermo, sepse ishte një lloj armpushimi, po themi. Dhe ata dini se si ta respektonin këta. Ky edhe kjo na tregon faktin e pushtetit mafioz dhe me përjashtim të një momenti të procesit gjyqësor ku na njoftuan se ishte vrarë një fëmijë, një domino që u emë mbjemër, ishte djali një familje që kishte marrë tenderin e pastrimit të salës bunker ku krye maxi proceso. Pra, kishte pasur një reagim në gazeta, thuaj mafia vret fëmijët, ndërsa në sallë Giovanni Bontade, vllai i një bosi të madh, ky mafioz, tha: "Ne shkëputemi pra nga ky nga vrasja, nuk kemi lidhje nga vrasja e fëmijës dhe kështu na bëri të njohim ekzistencën e një organizate, po ne, duke thënë ne kush?" E pra, mafia kishte më shumë interesa për ideologjinë e vetë në kuptimin që nuk qëllon dhe nuk godiste fëmijët dhe gratë, pra nuk vriste këto kategori, se sa strategjinë e procesit që ishte ajo pra e mohimi të gjithë shkaje, të çdo gjëje. Dhe më pas u bë një ballafaqim i cili mbeti historik i Bushetës me Ipokalo, që ishte kreu i familjes së cilës i përkiste. Fillimisht gjithë mafiozët donin të kishin një ballafaqim pra për të kundërvënë akuzave të Bushetës dhe mbas kësaj të gjithë u tërhoqën, revokuan kërkesën për të bërë ballafaqimin. Gjë që i dha fuqi akuzës edhe më pas edhe gjithë procesit të madh maxi procesos. Ndërsa për atë që ju kujtoni, kur ishim duke u tërhequr, pra në dhomën e këshillimit për të marrë vendimin e procesit gjyqësor, shefi i komisionit atëhershëm, Michele Greco, po, na tha të na tha që na uronte paqe, paqe të përjetshme, me një fjali që kishte kuptim të dyfish në fakt. Pra, mund të interpretoj si edhe si një kërcënim, por nëse ndo kush do ja kundështonte, ai thoshte, në fund të fundit, ideja paqes është një ide e krishtëri. Pra, të mbrohe nga kjo akuzë. Lej, kome e la interpretoj? E quindi lui lei come l'ha interpretato? Appunto la pace tutti ritirammo in camera di consiglio dove siamo stati 35 giorni. 35 pra, giorni. 35 ditë së bashku me gjyqtarët popullor për të vendosur pra. Lei come che si con...
No, io non l'ho presa come una minaccia. Okay. Per mora si kërcënim, absolutisht. Era un modo per cercare. Ishte një mënyrë që ai kishte për të përpjekur të vishej me po themi me një consiglio. Merte një pamje të mirë me i fjalë dhe t'i jepte vetes një pamje të mirë ndërkohë që ne po shkonim në sallën e këshillimit. Por pasoi një duar trokitje të gjithëve në momentin kur kryetari tha se do gjykonim sipas ndërgjegjes dhe po tërhiqeshim në dhomën e këshillimit për të marrë vendimin, pra për të vënë drejtësi në vend. Aty një duar trokitje që ne nuk e pritëm në fakt. Natyrisht kur dolëm nga salla e këshillimit nuk duar trokitëm, se dolëm me 19 vendime për burgime të për burgim përjetshëm, pra me shumë vite burgim 179 ndoshta, por ishte procesi drejt sepse ku nuk ishte provë ne patëm guximin edhe t'i jep një ta lironim, pra ta quanim të pafajshëm, t'i quanim pafajshëm. Pra për shembull ishte dikush që kishte ndenjur 20 vjet në izolim në burg ndaj dhe nuk mund të tregohej më se ai kishte një rol brenda organizatës mafioze dhe ne patëm guximin pra t'i jepnim pafajsin për munges provash, pa mjaftueshmëri provash. Ndërruar, qëndrojmë pak, kthejmë pak tek Borsellino dhe Falcone. Si ka qenë bashkëpunimi juaj me ato dy figura dhe a patët frikë ju pas ekzekutimin tyre që mund t'ishte dhe radha juaj? Diciamo che con Falcone mund të them që me Falcone dhe Borsellino kemi pasur një marrëdhënie, një raport që kishte filluar para vite më përpara, por dhe më pas u forcua, u bë edhe më i ngushtë gjithmonë më shumë gjatë maxi procesit dhe edhe më një herë më pas. Pra ky proces i madh, maxi proceso i famshëm, na bashkoi shumë sepse unë në fund fundit isha gjyqtari që do të gjykonte veprimtarinë hetimore që ishte që kishte kryer pra grupi antimafias i drejtuar nga Falcone Borsellino. Dhe më pas marrëdhëniet tona ishin raporti pra, që non mettevano diciamo di lato quello che era nuk e linin më njan rrezikun që ne pra që ne na kanose pra e dinim se çfarë rreziku ishte ai sa sikurse bënim shpesh ne sicilianët bëjmë shaka dhe me idenë e vdekjes sepse është si të thuash e lidhur me natyrën tonë, me tokën tonë të përkatësisë. Dhe edhe shpesh edhe bënim shaka me këtë idenë e rrezikut të vdekjes pra që na kanose. Unë kujtoj shumë mirë një ditë isha në zyrat me Falcone, Borsellino, zyrat tona dhe Falcone kishte nevojë që të gjente një dosje e meqense ai që ishte më i zoti, më i sakt më precizisht ishte Paolo Borsellino, ai dinte se ku fuste duart e ta gjente, shkoj në kasafort ta gjente ta merrte dosjen. Dhe u kthye me këtë dosje. Dhe Falcone i thot, po se tu solo che hai le chiavi. Vetëm ti ke thot çelsat e kasafortës. Po të vrasin ty, të të vrasin, po ne ç'a do bëjmë pastaj? Do mbetemi pa proces? Nuk mund të hapim më kasafortën si bën. Dhe ai duke i thot duke qeshur, jo mos u bëj merak, meqense numri jeti, në fillim do të vrasin ty pasaj mua. Kështu që bënim shaka vazhdimisht mbi këtë temë, mbi këtë çështjen e vdekjes së vrasjes, por kjo nuk na ndalonte, nuk na pengonte që me guxim edhe pse kishim këtë vetëdije, të bënim detyrën tonë deri në fund. Dhe më pas, mbas pra vrasjes, atentateve kundër Falcones dhe Borsellinos, në të njëshën dhe unë, u bëra pra objekt i një atentati që do më thënë do kishte mua si objekt edhe familjen time si shënjestër. Ishte pra një atentat për cilin unë mora djeni që ishte organizuar, unë e mora vesh më pas këtë gjë, kur filluan të flisnin bashkëpunëtorët e drejtësisë, të flisnin për atentatet e ndryshme, për të parat sidomos, mbas 92-shit, dhe një ditë më thiri, më një funksionar i drejtorisë hetimore të antimafias, duke më thënë që një i penduar
fatto tante dichiarazioni. Kishte bërë shumë deklarata, por thoshte që ishte duke u përgatitur një atentat, pra një masakër, por nuk mbante mend emrin e magjistratit, të gjyqtarit që do vritej. Dhe thoshte që ishte morale. Morale në fakt është një vend afër Palermos, ku ka një katedrale shumë të bukur me mozaik të jashtëzakonshëm. Konfirmoi e kanë vizituar. Konfirmo, l'ho visitato. E pra shkova më një herë të ta dëgjonim dhe kur hapëm dhomën, më çojnë pra në qelinë e tij dhe më paraqesin dhe thot zotria është zoti Grasso. Dhe ky thot sulla testa i bie kokës dhe thot po po ai si për të kujtuar pra ai është. Solo che gli scatta vetëm që qualcosa per cui sikur i u shkret diçka brenda dhe s'donte të fliste më duke pasur viktimën përpara që të supozuar kishte një farë ndrojtje frike për të folur dhe unë kisha interesin të dija nëse ende pra ishte aktuale kjo ide e atentatit dhe doja të më tregonte se çfarë kishin përgatitur. Ishte përgatitur një autovetur duke pra që do që e parkuar para shtëpisë vjerëve të mi mbi një pra mbi një puset të cilën do ta mbushin me eksploziv me lëndë shpërthyese dhe do ta aktivizonin me telekomandë. Te shtëpia e vjehërve të mi, afër ishte një bank dhe kishte sistem alarmi. Dhe ata kishin frikë se mos frekuenca e sistemit alarmit mund të ndikonte, pra të ndryhynte në momentin e shpërthimit të lëndës plase. Kështu që ata e shtyn më tej të gjenin një telekomandë tjetër dhe mbas një muaj e gjetën në Catania, pra vendin. Shkojnë të marrin telekomandën dhe ja japin një filani, një biondino quaj, i cili ishte shofer i Rinës, u arrestua së bashku me Rinën, ndërkohë, kështu që nuk kishin njerëj, nuk u duaj më njëherë telekomanda, se nuk e dinin se ku e kishte futur. Kështu që kjo vonoi edhe më pas atentatin, pra. Pastaj vjehra ime, që ishte shumë e smur, edhe ky ishte arsye që unë çdo javë shkoja ta vizitoja, ta takoja, ndërkohë që punoja në Rome Falconen, dhe kur shkoja pra të bëja vizitë, vjehra ime ishte aq i smur sa që më pas vdiq dhe unë nuk shkova më në atë vend, pra te shtëpia e vjehërve. Dhe kështu që janë këtu me ju dhe mund ta tregoj këtë fakt, pra. Janë ato koincidencat e jetës që mund të shpëtojnë nganjëherë dhe jetën. Atëherë senator, me që jemi tek atentatet, më duket e njëjta skem si ajo e Borsellinos me 126-ën e mbushur me eksploziv. Atëherë Rina në një nga përgjimet që janë bërë nga prokuroria Palermos në vitin 2012, mos gaboj, në bashkëbisedim me nuk e di me njëng prej bashkëpunëtorëve të tij në Burg, përmend Shqipërinë në përgjimin e tij për 126-ën e Falcones. Besoj ju e keni parë këtë dokument, këtë përgjim. Nëse mund të na thoni më shumë, a ka pasur lidhje një person shqiptar, a ka pasur lidhje Shqipëria në atentatin ndaj Paolo Borsellinos? Po, është folur për një shqiptar, por nuk arritëm të identifikonim të shqiptar, të shtetas shqiptar, i cili duhet ishte si pas zbardhjes pra bisedave telefonike, pra duhet ishte një person që ishte ekspert në lëndët plase shpërthyese, sepse Totorina duke folur me shokun e Qelis, kur bënin shëtitjen në brenda në Burg, i thot që ai është një zoti, person i zoti, duhet të punojmë mirë, që ta vendosim makinën në vendin e duhur, duhet të përpiqemi të gjejmë momentin për ta parkuar përpara derës, derës hyrjes pallatit, të presim 3-4 ditë, pra, po tregonte të gjitha strategjitë e mafjes që të mund të vendosë të makinën në vendin e duhur dhe pastaj ku do ishte fshehur dhe eksplozivi. Dhe pastaj thoshte se do të organizonte gjithçka ai i dritave, pra kështu e quanin, do me thënë ai që merrej me shtyllat e energjisë eolike, pra të erës, të energjisë erës, pra sikur se na thonë dhe të penduarit e tjerë, spatuza, me të cilët unë
shumë vetë kanë folur, pra ka thonë se Matteo Messina Denaro ishte ai që, më falni, Giuseppe Graviano, ishte ai që do të duhet të organizon të gjithë shka pra. Dhe ndër këto gjëra, thoshte e shqyr, me që kishim nëzitim, gjetëm, vetëm një që vjen nga Shqipëria, një person që vjen nga Shqipëria. Dhe ky, pra nga Shqipëria, duke se ishte në arrest shtëpie në Palermo, ishte një ekspert, si kur se thamë, në lëndë shpërthyese, pra e njihte mirë. Kur Spatuzzo me mua fillon të flasë, pra, me mua, dhe jam i pari që kam marë deklaratat e ti, a i tha, kur mori fjatin 126 duhet të ambushin me lëndë shpërthyese, me eksploziv, në një garaj ku duhet të linte, e pa një burë që i nuk e njihte, pra, si shte i mafjas, pra, ka të ngjarë që ky të ketë qënë, po themi shtetasi shqiptar, jardu nga Shqipëria, pra që shte eksperti, sepse ne dhe i tani s'kemi arritur të identifikojmë personin që aktivizoj pra gjithë lëndë shpërthyese. E dim që soli makinën aty, të mbushur me lëndë shpërthyese, por kush e aktivizoj telekomandën për shpërthimin dhe bëri lidhjet elektrike në mënyrë që të aktivizoj telekomanda, këtë nuk e kemi zbuluar kur. Ka të ngjarë, pra që të ishte ky person, ky person ekspert i cili vinte nga Shqipëria, pra ishte shqiptar. Pastaj, në zbardhjen e proces verbalit, ka një, po themi, diçka të pakuptueshme. Jo, omisis, nuk është se është hequr tekst i pa që s'ka lidhje ose pakuptim, por ka diçka të pakuptueshme aty. Dua të them që thuhen gjëra që s'kuptohen gjëra të tjera dhe më pas thuhet që ndoshta ishte në arrest shtëpie në Palermo personi. Pra, u bëhe mundur me një herë të kontaktoj këtë personi që ai të jetë të kontributin për shtetin e vetë se nuk ishin shumë kohë. Dhe lajmi që Borsellino shkonte të takonte të ëmën, l'inizio della settimana në fillim të javës, kështu që kishin këthe morën vesh në fillim të javës, kështu që kishin pak kohë për të organizuar gjithë atentatin. Ju kuptoj. Në fakt unë kam lexuar dhe le të themi marrën tu deklarimet që ju keni marrë Spatuzzos. Në fakt ju insistoni disa herë aty për të thënë e njëni të person si ishte ky person, pra e kam parasysh insistimin tuaj në atë marrën pyetje. Po ka diçka i ndëruar që duat ju pyes teknikisht. Përgjimet e rinës janë ende, kur fitet për shqiptarin, janë ende të sekretuara. A bën sens që mbas kaq vitesh ato janë ende të janë sekret? Jo, nuk janë të sekretuara, vetëm që disa fjalë janë të pa kuptueshme, po jo, nuk janë të sekretuara. Ai sa, proces verbalet janë të njohur atashme dhe janë publikuar, pra, nuk ka më sekret, sepse nuk arritën të zbulonin identitetin, të pak të për atë që di unë, sepse nga 2012-ta, jam në pension, pra nga magistratura, nuk mere më, pra, dhe kam qënde presidenti senatit italian, jam senatori Republikës Italiane, por përsa më rezulton mua, pra do mere i vesh nëse do kishte një identifikim të këti personi, pra për cilin folëm që ishte ekspert në lëndë shpërthyese, që ishte me prejardhje nga Shqipëria, kështarë nga Shqipëria, sepse nuk ishte e qartë këtë gjë. Thuhet që gjithmonë ai nga Shqipëria, pra vetëm ai që ka ardhur nga Shqipëria, për fat të mirë e gjetëm më një herë. Ok, senator, do duhet të pyesa në fund edhe për mafian, krimin organizuar shqiptar. Ju keni qenë dhe drejtor i Direktorit Investigativ Antimafia për shumë vite dhe njihni shumë mirë grupet kriminale shqiptare. A mund të themi që ka mafje shqiptare në termin, në sensin, në kuptimin e mafjes mirëfillt, apo ka grupet të strukturuara të cilat tashmë janë bërë shumë fuqishme? Për sa kam mundur të njohë unë kur punoja në prokurorinë kombëtare të antimafjas, bëhet fjalë për një kriminalitet të organizuar, shumë të egër, për mizor që merret me trafiqe e lëndësh narkotike, që
financohet shumë një mafje që ka fuqi, para, që merret me trafiqe të mëdha dhe me të gjithë botën këto trafiqe, pra që ka arritur, ja ka dalë të futet në rrjetin e trafiqeve të lëndve narkotike me një stil pra madhështor, po themi. Dhe kjo që në 2012-ën, pra, por nuk më duket se kishte ndonjë njësi si Cosa Nostra, pra mafia italiane, me një drejtim strategjik pra të përbashkët, të vetëm. Atëherë flitej për grupe kriminale të organizuara, por jo me atë karakter unik siç kishte mafia italiane në territorin kombëtar. Merreshin pra grupe që merren me trafiqe të ndryshme, migrantësh, lëndësh narkotike, gjithçka që mund të jepte përfitime, pra mund të... Senator, dhe në fund fare do duhet një apel nga ju për gjithë magistratët shqiptarë, një apel për prokurorët dhe gjyqtarët, pasi ne shpesh herë themi këtu që na duhet një Falcone dhe një Borsellino në Shqipëri për luftuar krimin. A duhet realisht një Falcone dhe Borsellino, apo mund të bëjnë dhe njerëz dhe tjerë këtë gjë? Falcone e Borsellino nuk duhet t'i konsiderojmë si heroj, por si njerëz si ne. Njerëz normal, por janë të jashtëzakonshëm në profilin e angazhimit, të sensit të detyrës, pra. Që nuk ju nështruan as kërcënimeve, shantazheve, as, po themi, pushtetit që u ofroi shumë gjëra apo privilegje e tjera. Pra, nuk ju nështruan as gjëje. Edhe në Shqipëri ka shumë gjyqtarë, prokuror, magistrat. Unë kam njohur një prokurore të përgjithshme shqiptare, më kujtohet, para ca vjetësh, e la doktoresa Ina Rama. Por që nuk mbaj mend emrin, por me të cilën pra kam pasur mundësinë të bashkëpunoj dhe me të cilën kemi ngritur një legjislacion antimafia shqiptar. Pra Italia ka dhënë mundësinë e ngritjes së këtij legjislacioni, ashtu sikur se ka dhënë edhe mundësinë për të ngritur institucione, burgimi, pra burgje, duke dhënë kontributin e vetë Shqipërisë. Pra kemi një marrëdhënie të jashtëzakonshme, shumë të mirë bashkëpunimi dhe jemi në fakt, përveç detit Adriatik, pra që në danë jemi shumë të afërt, pra jemi fqinj. Dhe themi që nëse ne dalim nga balkoni i Puljas, ne shohim Shqipërinë, malet e Shqipërisë, pra që për ne është shumë e rëndësishme të ruajmë këtë marrëdhënie me Shqipërinë. Unë gjithmonë, pra kam thënë gjithmonë se Shqipëria ka me shumë të drejtë duhet të hyjë në Bashkimin Evropian, dhe kjo është diçka që unë gjithmonë kam uruar, sepse nuk mund të mos i kemi me ne, nuk mund të bëjmë pra pakta vende fqin kufitar që duhet të futen në atë solidaritet evropian që mund të ndihmoj edhe për luftën ndaj kriminalitetit organizuar. Senator Pietro Grasso, shumë faleminderit, ishte kënaqësi dhe privilegj të kisha në Zona Zero. Faleminderit edhe një herë dhe punë të mbarë. Ishte senatori Pietro Grasso, ish gjyqtari i Maxi Procesos dhe tashmë senatorë, ka qenë drejtuar me historinë e ti, me Maxi Procesin. Folim dhe për shqiptarin që flitet nga rina për eksplozivin e vendosur në makinën e Paolo Borsellinos, kush përtheu makina. Një intervjist shumë interesante, cilën mund të ndiqni pas pak të zbardhur në gazeta vizhqip.com, por dhe në YouTube do jetë vetëm pas pak minutash. Por, ndrojmë temë, kthehemi në Shqipëri, do flasim për një ngjarje të rëndë ku një i burgosur shqiptar është vetë vrarë, kështu është thënë paktën nga versioni zyrtar i autoriteteve greke, është vetë vrarë në qeli. Por, si është e vërteta, do kemi pak mundësi më vonë për të folur edhe më të afërm të ti, por për të folur për situatën e burgjeve në Greqi, unë kam kënaqësin të kemë në studio avokat Edmond Petrajn. Avokat, faleminderit që u bashkuat në Zona Zero. Mirësugjeta. Atëherë, dëgjuam versionin zyrtar të autoriteteve greke, dëgjuam vllajin e viktimës që tha që nuk është vetë vrarë. Tani, nëse mund ta bëni një pasqyrësirë situata në burgjet e Greqisë. Të paktën nga ato informacione që kam unë, kam edhe disa klientë të cilët unë i trajtoj që shkojë herë pas here aty. Pra ju e keni prekur dhe dini shumë mirë. E kam prekur nga afër. Të gjitha në kohën që kanë probleme me vendimet të padrejta, gjendën në burg për një diçka, një sajes, etjera, etjera.
Ndërkohë që shqiptarët në sidomos në Greqi shikohen me një sy krejt veçantë, sidomos kur vin puna për shqiptarët, i akuzojnë shqiptarët që si gjëja më e keqe në çdo krim që ndodh i ka bërë albanosi thon direkt. Dhe kjo është një problem shumë i madh. Mirë, po kemi edhe një moment tjetër, të cilët në burgje, në burgjet greke kur vin në puna për shqiptarët nuk ekzekutohen edhe vendimet e lirimit, më fjalë edhe ku afati kohor, afati kohor, i cili ai ka kryer, po, ka vojtur masën e dënimit prej 4 vjetësh apo 5 vjetësh, nuk ka rëndsi. Më fjalë ai gjendet akoma sepse në Greqi funksionon edhe një marrëdhënie tjetër me pjesën e amnistisë apo pjesën e shërbimit të provës, ka një trajtim disi më ndryshë. Shqiptarëve çuditërisht këtë nuk e japin. Dhe e vetmja gjë është që pjesa e lirimit, ata lirën në arres. Por shumë në burgjet e Patrës, si mund të lirësh në arres një person që ka mbaruar në burgjet e Patrës, të paktën minimalisht para një 4 muajve, ka pasur 7 persona të cilëve u kishën mbaruar dënimi. Kishën mbaruar dënimi dhe gjendeshin në burg, pra kishin pasens. 3 persona i kishin nga 2 vjet dhe njëri 3 vjet mos gaboj. Dhe kërkonin ndihmë, kishin 2 vjet që rinin në burg. Po, pra, që vazhdonin akoma rinin në burg. Kërkonin ndihmë tek avokati i popullit grek, apo avokati i tyre, të cilët nuk u hapte telefonin e të tjera të tjera, u kërkonte para marramëndse. Dhe kjo është një situatë e cila me shqiptarët atje ka një problem shumë të madh. Për sa i përket marrëdhënies që si po vriten shqiptarët nëpër burgje, burgjet greke për shqiptarët janë një kasapan më vete. Këtë e theme përgjësi, dhe s'ka shtetas shqiptari cili vuan një dënim për një vepër të caktuar penale në Greqi i cili nuk ankohet për procedurën që nga hetimi, që nga arrestimi i flagrant, që nga hetimi para prak, mënyra se si e zhvilluar shqyrtimi gjyqësor dhe dhënia e vendimit, të cilët leqë nuk dhe përkthysat që u ven, këta nuk marrin vesh asgjë, nuk dinë se çfarë flitet, nuk dinë se çfarë komunikohet, dhe aq më tepër, nëse u ngre zërin disa gardianëve grek, ndodh një tragjedi të tipit Karelli. Ne kemi. Dhe vetëm pak ditë më parë që në Top Story gjithë historia e shqiptarëve të vrarë. Dhe ka shumë për sa i përket këtij rastin. Ndërkohë që tani të dalim te ky moment edhe te këtij djalit që u gjen para. Po, pas pak do kemi ndër vllajin e të ndjerit Adem Rusi. Në qoftë se merret seriozisht, për shembull familjarët e vet, këtë rast duhet ta ndjekin si qysh tek u vra, sepse si u vra. Po. Ai ka një regjim kohor, ka një vëzhgim. Çfarë ka përdorur? Gjithçka është monitoruar. Në qoftë se ka një hetim kronik. Të mirë fillt. Ai është më se i qartësuar problem, por a ka dëshirën për ta bërë? Kjo ngjeret vetëm tek ata. A ka dëshirë nga ajo që grek për ta bërë? Kemi rastin e Ilija Karelit që nuk e di me sa u dënuan ata gardianët, thuajse fare. Ata paguan kush rref shqiptar. Ata marrin fletanderi kush rref shqiptar dhe mbërburgj. Dhe kjo është më së vërtet. Ata ngjelen gjithë sakat me fjalë, të gjithë shqiptarët e trajtuar mizorisht. Prandaj edhe Qeveria shqiptare me Ministrinë e Drejtësisë duhet të fillojë të marrë një masë konkrete për sa i përket shqiptarëve të cilët vuajnë ndënimin në burgjet e botës e Evropës. Duhet të fillojë patjetër që të marrë një database të kujdeset edhe për trajtimin e tyre, sepse në fund fundit kemi të bëjmë me liritë e drejtave të njerëzit. Patjetër. Dhe vetë 2 vjet pas vendimit dhe vetë ambasada duhet të ngrejë një strukturë dhe vetë ambasada që është legjitime, që ka të drejtë interesohet për të ketë një database për këta, të marrë gjithë informacionin dhe çfarë ndodh. Pra, dhe vetë ambasada duhet të lejë një numër telefoni për të komunikuar për sa i përket me të gjithë shtetet e shqiptarë që ndodhen për burg. Nuk e di deri tani se ka patur, shpresoj ta kem, nuk e di kohë ndoshta po ndryshojnë. Qëndrojmë pak tek ajo që tha, sepse realisht mua më shokoi kjo fakti që kanë 2 vjet, 3 vjet që nuk ekzekutohen, nuk lirohen. Ka shumë raste të tilla? Të paktën në burgun e Patrës ku unë jam nisur nga Tirana dhe kam shkuar atje. Me fjalë u autorizova nga familjarët e vet në Shqipëri. Ai kishte 2 vjet e 7 muaj. Që kishte përfunduar dënimin.
dhe nxirrnin disa me fjalë ata ecnin me logjikën që ka disa penalitete të brendshme, ndërkohë që askush si kishe përlogaritur ato penalitetet e brendshme që mendojnë që merr 3 ditë dënim, merr 5 ditë dënim, e kështu gjithë. Edhe për çfarë, për hiç gjë. E justifikojnë veten e tyre me këtë lëvizje. Avokat, kërkojmë mirëkuptimin tuaj, do kemi një koleg shpëtim Cindiria nga Greqia. Shpëtim, faleminderit që u bashkove në zona 0. Përshëndetje. Atëherë, shpëtim, si gazetar që jeton në Greqi, unë jam me avokat Edmond Petrën këtu dhe po flisim diçka që mua avokati tha një të vërtetë, ndoshta unë nuk e dija, që shumë shqiptar, ju mund ta konfirmoni, që rrinë në burg edhe pse kanë mbaruar dënimin, rrinë me vitet 2 vjet, 3 vjet në burg pas përfundimit dënimit. Sa e rëndë është kjo situatë? Ngujti, besoj da e kemi për pak shpëtimin, është kolegë që jeton dhe punon në Greqi, i cili shpesherë ka... Po, shpëtim jemi, më dëgjoni? Tani unë dëgjoj, po tani se kisha një këthim rra, tani unë dëgjoj. Nuk ka problem. Përshëndetje dhe avokatin. Besoj, dëgjuat ato çfarë tha avokati, që unë nuk ishte dëgjuar më parë, por shqiptarë rrinë 2 vjet, 3 vjet, pasi kanë mbaruar dënimin, rrinë sërish në burg. Okej, linja internetit nuk është aq mirë. Avokat, në sa të rregullohet lidhja me shpëtimin Cindiria nga Greqia. Shqiptarët, për shkakun, marrin rastin e familjes Rusi, që ndodhi kjo ngjarje rënd. Çfarë duhet bëjnë në këtë moment? Çfarë këshilloni? Besoj da kemi zotin shkëlqim rusi pak më vonë. Paktën këta ku gjendën, Mikael? Gjendën në Shqipëri apo gjendën në Greqi? Vllai vet është në Shqipëri, po bën dokumente për shkuar në Greqi për të marrë trupin. Patjetër ai duhet të lidhet direkt me një person juridik atje për të ndjekur procedurën. Për një avokat shqiptar nuk mund ta ajo dha jo bëhet, por duhet të jetë një avokat i cili ka të drejtat në BE. Pra, okay, duhet këtë dokumentat... Një tagër special, që vëri. Si avokat, si këshil, ju që farë këshilu? Si këshil, dhe vetëme gjë është, ja i duhet kapi një avokat, ta bajtoj një avokat, ta kontraktoj, dhe t'i thoj që më kam brarë vlajë, dhe avokati e di shumë mirë procedurë. Avokati, në momentin që i kontraktojt, mund të garantoj që avokati e zbardhë situatë. Pa përsi se është shqiptar apo grek? Po. Nuk bëndalim? Zbënua ki, kolegët grek janë shumë korrekt, unë të pak të njofë nja 12 persona dhe janë shumë korrekt. Ndryshe nga Burgje dhe Gardianu që bëndalime avokatët? Janë shumë ndryshe, ata shikojnë profesionin, shikojnë shërbimin, mundohen të jenë fair me komunikimin me të gjithë. Por në momentin që kontraktohen avokatin, avokati e një vetë procedurën të marrë informacion në dur, qëfar ka ndodhur me këtë person brënda në qelisi, arriti të vetë vritej, ka një procedurë ata dhe prandaj vonon edhe kjo pjesa e informacionit të cilin e marrin vesh me vonesë. Sepse atje, në momentin që një person kryen një akt vetvrasje, në këtë moment, oficeri shërbimit të turnit, që ka atë seksion, të caktuar, këta thrasin direkt mjeku. Mjeku bën veprimet e duhura me policinë shkencore dhe mjekësin ligjore. Pa u kryer ky veprim, nuk kalon informacionit te drejtori i burgut. Drejtori i burgut në këtë moment ja përcjell Ministrisë së Drejtësisë, se ata e kanë procedurën. Po. Pra, kjo procedurë i bie gati 72 orë, kështu që është pak e çuditshme, sepse në fund të fundit është një procedurë që bëhet edhe më shpejt. Po, okay, kemi shpëtimin, besoj. Shpëtim, ndjes uroj që të kem, tashmë besojmë dëgjoni. Dëgjoj shumë, okay. Atëherë besoj ndoqë që bisedë me avokatin. Unë kisha pyetjet për rastin konkret, nëse ke diçka më shumë për na thonë, me që ju jetoni atje dhe ndiqni, jeni gazetar dhe ndiqni më së shumti aktualitetin, por dhe këtë rastin që shqiptarët rrinë dhe janë më të keq trajtuar në burgjet greke. Lidhur me rastin konkret, mora një njoftim nga të burgosurit që ndodheshin në atë burg, që një shqiptar ka varë vetëm. Me njerë njoftova ambasadën shqiptare, konkretisht njoftova ambasadorën tonë, njoftova dhe konsullin për Katës dhe e odhe në Facebook. Është pa mundur që një shqiptar të vrasi vetën, të vetë varet, kura i do të lirohet dhe 2-3 muaj. Sepse ne kemi rastet të tila, ku shqiptarët kanë dënime të përjetshme nga 2-3, dënuar deri në 200 vjetë, dhe se kërpa vete njëri, ju të avrasit vete njëri që prej 3 muaj për të liruar. Jam i bindur që ky shqiptar është vrar.
sepse kam 30 vjet në Greqi dhe marazia të tilla i shikoj çdo ditë. Lidhur me dënimit e shqiptarëve. Deri para 3 vjetësh ne flisnim si dënohen shqiptarët pa përkthyes dhe pa avokat. Kemi sot në vitin 2021 si vdesin shqiptarët në bugjet greke. Ne kemi 65 të vdekur në bugjet e Greqisë. Nga to 65, rreth 13 shqiptar kanë vdekur në bugjet e policisë. Në bugjet e policisë. Mosha më e vogël e të vdekur në bugjet e Greqisë është 18 vjeç. Ne kemi rreth 1.645 të burgosur në bugjet e Greqisë, konfirmuar nga ambasadë shqiptare. Nga këta 400 nuk janë gjykuar ende. Deri para 3 vjetësh, ne përbënim 4% të popullsisë, përbënim 23% të numrit të përgjithshme në bugje. Sot ky numër ka rënë, Dhe kemi aktualisht nga 2.990 që kemi patu, ka shkuar në 1.625. Pra, për shifër shumë më madhe. Është e madhe kjo. Ne e dimë se dënohen shqiptarët, e lëmë një anë atë, ne po themi tash si vdesin shqiptarët në këtë bugje. Greqia për një gardin, ka 500 të burgosur, pra një roje, burgu, kujdeset për 500 të burgosur. Në bashkimin Europian është një gardin për 5 të burgosur. Në kuptoj shpëtimin. Lidhur me këtë rast, Afrimi ishte njëri i qetë, i cili mbaroj shkollën atje në Hurë, dhe do të të ndishte liqo, shkollën e mesme, më kupton, për të kaluar kohë. Pra nuk ishte një burgosur që bënde shere, bënde shamate. Do t'ju them, ne në ambasat në duhet një zyrë konsulente, një zyrë studio ligjore. Kjo që sa dhe avokati, po. Që emigrantët të di kur të përplasen, sepse ambasada ka detyrat të tjera. Ambasada sot ka caktuar një konsul që merë këto probleme. Pa i konsul përveç tyre probleme, ka detyra shtetërore atje. Pra duhet një zyrë konsulente për ta të burgosur. Se janë 65, i lem numër arithmetik, janë njëtë njërësish. Si ka mundësi? Ajo të ishtë të tira është në bazë të procedurës. Si bisedim, po, avokat. Ajo ka një procedurë, para punës njërë që duhet të kryoj një mardhenje juridike midis Ministrisë Drejtësisë dhe Shtetit Grek, të cila të implementoj një zyrë konsulente e cila është atashuar pranë ambasadës e Shqipërisë në Greqi, e cila të marrë informacion të detajuar për çdo shqiptar i cili ndalohet, gjykohet, është në përburgje të tjera. Pra duhet të... Ati duhet një staf, duhet një personel ati. Nuk mund të bëjt do të një person, dy person. Ati duhet një individ. Sepse Greqia mban peshën kryesore të emigracionit, mban peshën kryesore të problematikave. Kështu që kam përshtypjen, në vendet ku ka shumë emigrant, duhet të kryohet një model komunikimi për të ditur se çfarë ndodh me shqiptarët. Çfarë ndodh? Jo se Shqipëria është më mirë, drejtësia shqiptare është më mirë. Mos kujto se është drejtësia në Shqipëri është më mirë. Ka sot mos tani këto kohë. Në burgje nuk ndodh ajo që ndodh në Greqi. Jo, burgjet nuk janë në atë nivel siç është Greqia. Aty ka një racizëm të papar ndaj shqiptarëve, por mund të ketë se tani personi në fjalë i cili, më fal shpëtimë, personi në fjalë i cili mund të jetë vrarë brenda, duhet parë për çfarë është ndaluar. Ndoshta mund të ketë edhe ndonjë person i cili është ka hyrë apo ka kryer në një veprim të tillë. Mos e di shpëtim, për çfarë ka qenë dënuar viktima? Ky ishte dënuar me 4 vjet e 4 muaj besoj, kishte bër 4 vjet, e dishte tash për 3 muaj. E kupton? Vepra penale? Po shumica vepra penale nuk e di, më duket se për narkotika. Për vrasje më thon. 4 vjet. Kishte 8 vite. Më thon nga regjia që kishte 8 vite që dënuar për vrasje. Nuk e unë të temë me ato që më thënë atë pjesa që një person që ka pas probleme, që mund të këtë qënë në burë. Kjo është gjithmonë si pas vlajt vetë të viktimës që ka qënë 8 vjetë dënuar për vrasje. Pra ju nuk e preashtonë edhe këtë mundësin e dikujt. Që dikush ka marë autorizimin për të kryrë edhe të si veprim. Që ofse kemi rastin me mbytje, me të tjera, se varet se si është kryrë edhe është ekzekutimi. Po,
mujet u ndërtuar nga njerëzit për njerëzit. Për desa një person futet në atë institucion shtetëror, përgjësia mban në shteti. Pa dyshim. Greqia është futur në librin e Ginës. Si ka mundësi me 65 vdekje të mos kemi asnjë të dënuar? Kemi, kaloj të në tjetër, me qëse përfitoj nga rasti, kemi 97 emigrant të vënë nga policia greke. Si nuk është dënuar një policë për i dheu? Nuk është fenomen, nuk është rast. Nuk është dënuar një. Kemi 142 të zhdukur, me erë në fotografi në Greqi. Asnjë jetim. E një njëzës në. Qa bëhet? Andë kërkojmë një studi ligjore. Për i të vërtetës, kjo ambasadë për punon. Kjo goce që ka hapë për mund. Kjo kërkojmë logari. Kërkoj i bëri kërkesë për dorësh që të duket. Është nuk është vetëm ambasadori, është janë politika shtetërore më të mëdha se vetë individët. Shpëtim kanë një pyetje të fundit sepse pjesa po kanë një pyetje të fundit për shpëtimin që ta mbyllim të pjesë. Shpëtim në dinin tuaj i vrasin gardianët apo ka përplasje mes burgosëve në rastet më të mëdha? Shiko, rreth 30%, rreth 30% janë përplasje brenda për brenda. Më kupton? Po. Tu ka qenë një drejtor burgu, ka qenë një drejtor burgu në Koridalor. Koridaloi është burgu më famkeq. E di, të gjitha shqiptarët e njohin për shkak të Alket Rizajit. Është bërë i famshëm për shkak të Alket Rizajit. Dhe sa ka ikur ai drejtori, ran vrasjet. Për vitin 2020, ne nuk kemi vdekje. Ja kjo është vdekje parë për 2021-shën, e shpëtimin. Pra, është ti the përgjigjen pyetjes tuaj, sa ndikojnë gardianët? Isha i drejtori në vitin 2018 dhe në vitin 2019 dhe për 5 mujorin e partë të 2020-s, përmbledhur në një arë kohorë në 29 muaj, jam vrarë 27 emigrantë shqiptarë në bulgjët greke. Ikuaj drejtori, nuk kam vdekje. Pra kjo është përgjigje që mund t'i hapë juve nga gardianët. Avokat, pyeti një për atë pjesën e burgjeve të cilët shtetasit shqiptarë, të cilët vuajnë dënimin në një nga burgjet, harrohen për të kryer ekzekutimin e lirimit. Po, për të liruar, ajo që thash, që i mbaron dënimi dhe që qëndrojnë sërish në burg sepse i harrojnë. Unë mbrëm, fola me një të burgosur, Afrim Reza, babaj i 5 fëmijë duke sërish, një 50 vjeç i djali, ka mbaruar dënimin në janar, ka firmosur lirimin, edhe prokurori e mbar me një justifikim se ky ka bërë një sherr në burg. Dhe burgu i kanë përgjigjur. Janë ato penalitete. Po dhe ai debati brenda burgut, ai po. Shtesa e dënimit pa vendim gjykate nuk bëhet. Është nul. Po pikërisht pra, tash ti burgu ja kthen një dokument prokurorisë thotë, ky djalë është sjell mirë, nuk ka si dënim. Pra ky djali, se unë kam folur me avokatin e këtij, mbahet 11 muaj kot fare. Mbas ti është një tjetër. Se prokurori në jep edhe. Po, është e saktë. Pse nuk pa ditët? Prokurori për mos. Se nuk shohë në gjykat për mos një orë ta mbash më tepër një shtetas shqiptar në burgjet shqiptar, një orë. Një orë quhet pengmarrje. Një orë. Jo më ta mbash me muaj edhe me vite tëra. Ky në pengmarrje. Avokat. Avokat, unë kam bërë kërkesë për shkum bukën e patrës, tura e tu e 5 muaj, s'ka bërë akoma, të shpëtimin. Kam bërë kërkesë, kam forë me drejtoreshën e burgu, të patrës, aty ku është problemi me i ma, se janë dy shqiptarë që mbajnë kotë. Kam morë të një mbajnë kotë. To që tha avokati, në fakt, avokati ka qenë në patra, dhe e di këtë histori. Pra nuk e di, si mund t'jeve të fund kësaj gjë, shpëtim? Vedem një zyrë trajtimit juridik, vedem ajo mund t'a bëj. Nuk mund të zgjidhet ndryshe përveç se që duhet të jetë një strukturë, jo një person, po një strukturë e mirëfill, njohëse shumë mirë ligjit e procedurës që të marrë përsipër zgjidhjen e problematikës. Është shumë e thjeshtë. Paguhen miliona euro për përfaqësitë diplomatike dhe nuk ka një strukturë të cilën ti mund të merret për trajtimin e shqiptarëve. Për të vërtetës, ka një bashkëpunim ambasada jonë me burgjet e Greqisë. Komunikojnë marrëdhëniet, komunikojnë sa të nëuar ja, që që përëjnë. Do më thonë, ambasada ka shuar tre greve urie. Më kuptoj shpëtimin, nuk ishe pakët, të pushosh tre greve urie. Në burgjet e më kuptoj në Greqisë. Okay, pra ambasada shuar. Me këta persona që rrinë për të dënimit, kjo është problemi? Shikoj, ne si medje ngrejmë si përfaqe, s'kemi më fuqi tjetër. Ne ngrejmë si përfaqe, ka shku shkullë. Sensibilizimi, media bën vetëm sensibilizimin, pasaj vazhdojnë strukturat, kjo është shumë e saktë.
Kemi migrant, që është 90% invalid, nuk lëviza kërvati, mbajt në buk. Po ble, i bëj buk shpije. Shiko, shpije. Do të regoj një rast, sot, do të regoj një rast, të pak në të ditë sot, më kam qenë në Saranë sot më gjesë, ishte për një person i cili në syrin tim nuk e ka kryer atë vepër, mund të këtë kryer diçka tjetër, pa atë vepër kursësi. Të ofendimi më i madh që të bën trupi gjykus, lëra prokuroria, një prokuroria skandal që brenda 21 ditëve përfundon hetimin në një kohë rekordi, është çmenduri dhe skandaloze situata. Kemi policin e Sarandës që është skandal, oficerët e policisë gjyqësore atje janë skandal, skandal, të intrigu, mbi ata ja merren vetëm me intriga dhe si e si të zhvasin njerëz, të fusin në pengmarje dhe për të gjobitur. Dhe çuditërisht, kjo më favorizoi mua në këtë rast, pasi kam lexuar 20 faqe kërkesës. I kam rrëzuar gjithë dosjen. Fije për pe. Dhe kam ndërhyr brenda kornizave të logjikës të mendimit juridik që ja parashtrova me fakte, me kohë, detajova dhe çdo deklarat, pas 5 minuta shja bim vendim. Kjo më favorizon mua normalisht. Normal. Por, sepse, punë e parë është që nuk tregoj respekt të lexonte pretendimet e mia, të cilat i merrte dhe të analizonte. Pra, nuk kjo është një sëmundje e tërë. Për shembull, pash i parë që i the profesorit italian për drejtsinë e Shqipërisë gjithë. Nuk e teproj të them që drejtsia në Shqipëri ka shumë probleme. Edhe kjo lëvizje e re që po bëhet, mua më duket sikur po sjell më shumë anomali se sa rregulli. Se sa rregulli. Po hiqen kapacitete nga struktura dhe po vendosin disa persona të cilët s'kan lidhje fare. Avokat, shumë faleminderit. Po, a sepse jemi limite, shpëtim. Po, për ta mbyllur. Zotë avokat, ne si vend mund të bëjmë hetime të përbashkëta të Shqipërisë Greqi, gjithë me të vrasin e fundit. Po, sepse kjo vrasje e fundit është një marrëzi. Ka mundësi që të fillojnë hetime të përbashkëta. Po ti mund të bëhet vetëm në këtë formë kjo. Në këtë formë, në këtë status që jemi, familjari mund të kontraktojë të bëjë një marrëveshje me një avokat dhe avokati t'i futet me skaner gjithë procedurës të ka dhe një gjë 24 orë para. Unë di që është ndaluar të mbajnë listë këpucësh edhe ripa pantallonash, aq më shumë gjatë momentit të shoqërimit. Si ka ndodhur që ka varur veten me listë këpucësh? Po nuk ndodha ajo. Qofse ai ka varur veten, u varë mes të hormonjes. E di që qofse ka varur veten, u varë mes të hormonjes. E vetmi gjë, atë e zbardh dinamika e timit nëse do bëhet e timit. Para atë e bën vetëm një avokat dhe një avokat proceduralist të pjesa hetimore duhet të jetë shumë i fortë ta ta ndjekë këtë si rast. Avokatet Mund Petra, shumë faleminderit, shpëtim Zilria, shumë faleminderit të dyve. Uroj t'ju kem sërish në studio për të folur për tema ngushëllime familjare. Shumë faleminderit. Shkojmë ndërprerje të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish në studio. Jemi rikthyer në pjesën e fundit për të folur për sport dhe un kam kënaqësinë të kemi lidhje Skype Gentian Mezanin, trajneri i futbollit, ka drejtuar shumë skuadra me historinë flamurtarin, Laçin, luftëtarin, por dhe Gjilanin në Kosovë. Gentian, faleminderit që u bashkove në zonën 0. Faleminderit juve për ftesën. E nisim me një koment për dy ndeshjet e para të javës së 13, kemi Tiranën që ka mundur Kastriotin 3-0, besoj priteshe, dhe të Utën që ka fituar 1-0 ndaj Dinamos. Atëherë mendoj që Tirana ka thjesht ka faktuar që është një skuadër jashtëzakonisht shumë e fortë dhe e vështirë për të mundur, edhe pse përballë kishte Kastriotin. Duke marr parasysh që ndeshjet më të vështira unë mendoj që janë ndeshjet me skuadrat në thonjza, do të thoja në fundin e tabelës ose më në nivel jonë të Tiranës. Gjithsesi për të veçuar ishte kjo fitore e Teutës, edhe pse Teuta është kampionja në fuqi, pritej diçka më tepër ose një reagim nga skuadra e Dinamos pas asaj disfate e javës së kaluar. Nuk ndodhi dhe mendoj që është një skuadër që është ndërtuar si vjet për të shkuar minimalisht në Kupat e Europës dhe duhet secili aty të marrë përgjegjësitë e vet. Qëndron pak te Dinamo Gentian, çfarë po ndodh me Dinamo? Se kemi dëgjuar gjithë që do vi kthesa. Po kjo kthesë nuk po vjen. Çfarë problemi ka Dinamo?
Duke marrë parasysh ndeshjet e fundit, unë mendoj që Dinamoa ka probleme përqendrimi dhe disekulibri në momente të caktuara. Po të shikosh dhe pësimin e golit, po dhe në disa raste të tjera, mendoj që ka qenë një mos përqendrim ose një mos koordinimi i mirë i portierit me mbrojtësat, dhe duke ndëshkuar edhe pse gjëra të tilla dhe ndodhin pa diskutim, por po bëhet shpesh, pra nga ndeshja në ndeshje. Mendoj që po të shikojmë sot kemi pasur një mbrojtje jashtëzakonisht shumë të letë për të kaluar, ku ka qenë në disekulibër. Teuta ka qenë një skuadër që kishte një manovër të ngadalt, do të thosha, të sulmit, por që arrinte gjithmonë të vente në goditje në port. Kështu që marë parasysh që në momenti që ke një manovër të ngadalt, pa diskutim që skuadra kundështare ka kone vetë për të vendosur në ekulibër. Kjo gjë tek Dinamoa mungonte, jo vetëm në fillim të pjesës parë, po dhe pjesën e dytë edhe pas pasimit të golit, Dinamo edhe pse ato ndrimet që bëri nuk ndryshoi diçka, por jo aty ku duhej. Okej, okay, kthehemi tek java 13, që plotësohet me nesër dhe pas nesër kemi Vllaznia Partizani, Skënderbeu Egnatia dhe Kuksi Laçi. Nga një parashikim për këto tre sfida? Shkoj atë tre sfida shumë të... I marrë me rallë. Janë të treja sfida shumë të rëndësishme dhe të ekulibruara, do të thosha. Vllaznia Partizani, unë mendoj që Partizani ka gjetur fitoren dhe ka gjetur rrugën e dur, mendoj. Pa bën kthesën? Vllaznia është një skuadër që priteshe? Mendon? Po ndoshta mendoj që është diçka, edhe pse po them të drejtë, them drejtën, Skënderbeu ja ka bërë jashtëzakonisht shumë të vështirë Partizanit dhe mendoj me penaltinë e humbur i dha një tre pikë. Por gjithsesi rezultati pozitiv është ai që mund ta quajmë kthesë. Vllaznia është një skuadër që nuk ka çfarë të demonstrojë më, është një skuadër tashmë në ekuilibër gjatë gjithë kohës, me lojtar tashmë në, do të thosha, që nga viti kaluar boshti kryesor është me disa afrime shumë cilësore që i kanë dhënë asaj një do të thosha një vazhdimsi akoma të mirë, edhe pse rezultatet do të thosha nuk janë ato që ndoshta drejtuesit priteshin, duke marrë parasysh vitin e kaluar që Vllaznia ishte pothuajse skuadra që duhet fitonte. Që po bënde atë surprizën dhe për ta fituar këtë kampionat. Ky vit u mendua që mund të ishte skuadra për ta fituar dhe mendoj që është akoma një ndër skuadrat pretendente për ta fituar kampionatin. Pra ka një skuadër më të ekuilibruar, do të thosha, Vllaznia, edhe pse Partizani, po siç e theksova pak më parë, duke gjetur fitoren, mendoj që ka atë eufori ose më mirë mos atë pozitivitetin, do të thosha, që mungonte ndoshta te Partizani. Parashikim për këtë sfidë? Po. Mendoj që një barazim do të ishte si mbas e suris që kanë pasur të dyja skuadrat, një barazimi do të ishte ai që unë mendoj. Skënderbeu Egnatia. Skënderbeu Egnatia, unë marë parasysh ndeshjen e të dyja skuadrave të javës e kaluar, po them që Skënderbeu ka zhvillua një ndeshje mjaftë mirë, një ndeshje shumë voluminoze, një ndeshje shumë të, do të thosha, të ekuilibruar në të dyja fazat, edhe pse nuk arriti të fitonte, pra ishte një skuadër, do të thosha, shumë e vështirë për të mundur. Egnatia e kam ndjekur me vëmendje ndeshjen e kaluar, dhe po them, edhe pse përballë kishte Tiranën, unë mendoj që ishte një skuadër që mungonte lëvizshmëria në fushë, ishte një skuadër që kaloi mjaft lehtë edhe në aspektin defensiv. Kështu që mendoj që Skënderbeu në rastin konkret, edhe pse ka Egnatia mund të ketë atë euforinë e ndrimit të trajnerit, por mendoj që Skënderbeu, duke pasur parasysh dhe faktorin fushë, është një skuadra më e favorizuar. Mendoj që Skënderbeu do të jetë skuadra që do të triumfojë në këtë ndeshje. Dhe kalojmë tek ajo që unë cilësoj, sfida më e fortë e javës, besoj kjo është Kuksi Laçi. Sigurisht që dhe unë mendoj që sfida më e fortë e javës mund të jetë kjo, edhe për vetë faktin, për vitet e kaluara që kanë pasur këto dy skuadra, atë ecurin ose më mirë do të thosha përballje direkte kanë qenë gjithmonë
nervoze nga të dyja skuadrat dhe të dyja skuadrat kanë dashur që ta fitojnë me 2 mos të sfit, por tashmë po marrin parasysh dhe Laçi ka një skuadër mjaft solide, një skuadër që po ka gjetur stabilitet dhe rezultatet pozitive. Një Kukës që do të thosha ndoshta pak më i lehtë në repartin defensiv, po shumë i fort në mesfush dhe në sulëm. Pra janë dy skuadra që do të thosha që janë pak a shumë në nivelin e njëjtë dhe luajnë një futbol të bukur që të dyja si skuadra dhe mendoj që do të jetë shumë interesante kjo sfidë. Nuk mund të jap një parashikim për këtë sepse do të jetë një ndeshje shumë e luftuar dhe mendoj që nuk do të ketë shumë gola, por do të ketë më shumë ekuilibër dhe do të ketë duhet më shumë ndeshje fizike, beson apo jo? Mendoj që do jetë më shumë jo vetëm fizike, por edhe taktike, do të thosha nga dy trajnerat sepse të dy trajnerat do të munduhen mos të humbasin këtë ndeshje. Ne ja ndalemi pak tek këtë kampionate. Kemi një Tiranë dhe një Kukës që duket se janë me një marsh më shumë se ekipet e tjera, ndërkohë që edhe ekipet që janë pas luftojnë për atë zonën e Evropës. Nëse do veçoje kush mund i bashkohet kësaj dysh apo e ke të vështirë tashmë Tirana me Kukësin janë shkputur? Shiko, normalisht janë 4 skuadra që shkojnë në Europë dhe mendoj që do të jetë një sfidë midis 6-7 skuadrave që do të jetë për 4 vende. Si asnjëherë më parë. Sigurisht. Unë nuk po veçoj këtu as Dinamon e sotme, edhe pse Dinamo vajti disa javë që nuk po reagon. Mendoj që duke marë parasysh dëmtimet që ka pasur dhe rikëthimin e tyre, mund të jetë edhe mund të jyde ajo në luft për një vend në Europë. Skuadrët e tjera, ju si që patë dhe sot, të uta fitoj, ju fut prapë, nuk mund të themi, sepse të kaminati është i gjatë dhe ka shumë ndeshje akoma. Kështu që si që mund të në dy javë një skuadër mund të shkoj në fundin e klasifikimit, në dy javë një skuadër në gjitet për sëri lartë. Mendoj që ato skuadra që kanë, që do të manajojnë më mirë, duke marë parasysh që skuadrat janë aty në nivel, e vetëmja skuadrë që në këto momente po qalon dhe po fakton që nuk është në nivelin e skuadrave tjera, është Kastrioti, edhe pse mundohen ata çuna që të vrapojnë dhe të vështirësojnë disi skuadrat që luajnë kundra. Mendoj që skuadrat e tjera kanë demonstruar që kanë bagaj, pra kanë lojtarë me kualitet dhe mund të fitojnë dhe si që edhe mund të humbin, pa diskutime dhe kjo. Që që dohet një luft e gjatë, do të thosha, dhe një luft për 4 vende, midis 7 skuadrave. Gendian, duhet ndalim të një gjë personali, është folur emri juaj për kalimin tek Egnatia pas të argimit të Maganit. Na zbulo pak, si është e vërtet e kësa historie? Realisht nuk kam pasur, kam digjuar dhe unë të fjalë, por nuk kam pasur, nuk mund të them që kam pasur kontakte. I disë njerëzve të tretë, po, kam marë sinjale, por nuk kam pasur kontakte me presidentin, kështu që nuk mund të them që kam pasur kontakte me Egnatin dhe kam qenë në bisedime me ta për të shkuar aty. Ndalim pak të futbolit shqiptarë dhe i Kosovës, në fund për të bërë një mbyllje me shqiptarësh. Ti ke drejtuar edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Sa ndryshon futboli si për drinë të bardhë dhe poshtë drinë të bardhë? Shiko, në Shqipëri taktikisht dhe ritmi është më i lartë. Kosova ka një futbol të fort dhe të vështirë. Nuk është shumë i thjesht futbol, është një futbol në rritje, pa diskutim, dhe ky është ndryshimi që kam i disë futbolit Kosovës dhe futbolit të Shqipërisë. Futbolit Shqipërisë, si që të Kosova pak më parë, ka më shumë ritëm, taktikisht është pak më i ekulibruar, ndërsa aty luhet jashtëzakonisht fizikisht më mirë, edhe për shkak të tereneve, sepse normalisht terenet nuk janë të nivelit të stadiumeve të Shqipërisë, pra janë fusha pak më të vogla, ndoshta, por në vitet e fundit, dhe unë mendoj që në një arkë shkohor mjaft të shkurtër, stadiumet e Kosovës dhe terenet e Kosovës do t'jenë mjaft të mira, pasi janë duke u ndërtuar në këto momente dhe duke marë një nivel tjetër, do të thosha. Që që shumë shpejt edhe niveli i futbolit të Kosovës do t'jetë në një nivel mjaft të mirë, sepse investimi aty nuk po mungon. Mes ekipeve shqiptare dhe ekipeve të Kosovës në këto moment, kishe dy oferta, pavarësisht emrave, këto zgjidhje? I lëmë të aspektet financiare, ato janë më rëndësi, por flasë duke njësër vetëm nga filozofia e futbolit.
Shiko, gjithmonë unë aspektet financiare e kam vendosur në plan sekundar, sepse për mua është më e rëndësishme pasioni, karriera dhe projekti që ka. Sigurisht po, dhe sigurisht projektet që kanë klubet. Që nuk kam bërë asnjëherë zgjedhjen time për anën financiare, kam bërë gjithmonë zgjedhjen për karrierë. Nuk do të shikoja absolutisht Kosovë, Shqipëri, por do të shikoja do të zgjidhja më një herë që të filloja të punoja sepse vajta një kohë të gjatë. Dhe më intereson që të punoj sepse po më mungon futbolli, po më mungon fusha, po më mungon një adrenalin tjetër, pra e ndryshme nga ajo e jetës normale. Jo, e kuptoj, padyshim duhet kthyer sa më shpejt sepse është i vlerë shtuar në trajnimin shqiptar. Por kishe më shumë në stilin tënd të drejtimit të një skuadre. Përshtatet më shumë me stilin e futbollit në Kosovë apo më shumë me stilin e futbollit në Shqipëri? Për ta kuptuar edhe në dallimin. Shiko, mua atëre, mua më pëlqen futbolli shpejt, futbolli bukur, me ritëm të lartë, pa diskutim. Dhe futbolli shqiptar këtë mundësi ta jep. Por unë u ambientova mjaft mirë dhe në Kosovë dhe me futbollin e Kosovës, kështu që nuk mund të veçoj. Pra, në qoftë se do të kisha një ofertë nga Shqipëria, pa diskutim që do të shkoja më një herë. Por në qoftë se do të kem një ofertë nga Kosova, pa diskutim që dhe aty do të shkoj sepse siç e theksova pak më parë, po më mungon futbolli, po më mungon ajo adrenalin që më jep dhe pasioni, po ma bën pak më të vështirë të ndënjë në pushim. Kjo është ajo që Gjendja kam një pyetje të fundit për kombëtaren. U mbyll ky tur, le të themi eliminator, dolën vend tret, por do një vlerësim tënd për këtë grup. Ky grup lojtarësh sa larg mund të na çojë? Shiko, ky grup lojtarësh edhe pse kombëtarja u rinovua, unë mendoj që ka bërë një ecurim mjaft të mirë. Kam dëgjuar shpesh, po unë nuk mund të jem nuk mund të mendoj në mënyrë të tillë, pra jo u morën 6 pikë me një skuadër, jo 3 pikë me një. Unë mendoj që skuadra ka marrë pikët e mjaftueshme, ka pasur mundësi të bëjë akoma dhe më mirë pa diskutim, me pak fat ndoshta dhe me pak përqendrim më shumë ndoshta. Mos e thuaj më, ndeshja me Polonin, ajo është pengu i gjithëve. Sigurisht, por unë mendoj që duke marrë parasysh që Polonia është një ekip që nuk shilet për të mundur, pa diskutim dhe kjo, duke marrë parasysh që unë mendoj edhe pse Messi fitoj topin e hartu, mendoj që pretendenti kryesor ka qenë sulmuesi kryesor i Polonisë, shu që nuk kishim përball një skuadrë që ka një lojtar për topin e hartë, si që është Lewandowski për balë, dhe një skuadrë që pa diskutim ka qunë atë rinjë është rinovuar, që po luaj mjaftë mirë dhe në nivele mjaftë mira. Mendoj që në të ardhme Shqipëria do të bëja koma më mirë, sepse ka nivelin e lojtarve, ka edhe një bazë të mirë do të tosha në këto eliminatore që bëri, dhe shpresoj që t'jarim qëllimit ose objektivave në të ardhme. Gjendja me zanë, shumë faleminderit, ishte kënaqësi të kisha në Zona Zero dhe uroj të shikojmë sa më shpejt në drejtimin në një klubi në Shqipëri apo në Kosovë, pak rëndësika të kthejnë në trajnim. Faleminderit edhe një herë dhe ishte kënaqësi. Shumë faleminderit edhe juve, kënaqësi. Okej, kjo ishte Zona Zero edhe për sot. Unë ju le takim sërish nesër në orën 16:00. Nesër është dita e rinisë, është pushim zyrtar, do ketë aktivitete të shumta. Berisha ka njoftuar një takim tubim për kujtim në prambustit të Azem Majdarit në qytetin Studentit. Do ketë zhvillime të tjera deri nesër. Deri atëherë, kalofshi bukur.